Mirëmbrëma të nderuar të shikues, ju flas këtu nga studio e emisionit Këndvështrim, na ndajmë pak ditë nga 21 qershori dhe për diskutuar në lidhje me klimën e fushatës elektorale, unë sot kam të ftuar një panel për gazetarësh dhe avokatësh, janë pikërisht gazetari Artur Gorriku, mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Mirë se gjeta. Almir Shkurti, gazetar, dhe Altin Goxhaj, avokat i njohur. Faleminderit për ftesën. Mirë se erdhët. Po afrohemi ditë 21 qershorit. Sipas jush, a mund të konsiderohet kjo një fushat pozitiviste? Ta nisi fillimisht me ju, zoti Gorriku. Bëj një përmbledhje kështu shpejt të situatës. Unë me atë mendimin tim e ndava në tre faza fushatën elektorale. Ishte faza e parë ajo e qarkullimit të emrave për kandidatë, ishte jo e vogël si kohë, po dhe me mbardhje dhe probleme, mbardhje dhe propaskena, mbardhje dhe shumë thashë themnaja për mënyrën se si u përcaktuan e tjerë e tjerë. Kjo ishte faza e parë, që e kam quajtur faza e bisedave të kafeneve dhe të ambienteve ku diskutohen në Shqipëri rëndom emrat e kandidatëve. Pastaj ndaj fazën e dytë që është pasi u përcaktuar në emrat dhe e konsiderum si një fushatë para elektorale, ku kandidatëve fillon të bëjnë dalje në televizor dhe fillon të shfaqen ambicit e tyre, por dhe programet e tyre në mënyrë trash e trash pa e themi, për dhe faza 3 që përmendimin e ka filluar sot. Pra dhe që do të përfundoj me datën 20, që është data e shtjes zgjedhore. Pra, të shirë një mendim për mënyrën se si ka funksionu drejtashti. Unë mendoj se kemi të bëjmë një fushat qytetare, drejtashti, një fushat me vlera përsa i përket mënyrën se si e kanë konceptuar këto strategët fushatën e kandidatëve, po flasim jo vetëm për Durrësin, po edhe më përtej, për rrethet që neve na rrethojnë, Tirana, Kavaja, e ku ta dimë rrethet tjera, të cilët po bëjnë një fushat dhe ata pozitiviste me sa kemi mundur t'i ndjekim, po të përqendrohemi këtu Durrësi, kemi dy kandidatura, dy statura të ndryshme, kemi një menaxher, biznesmen që ka një përvojë gjatë në kryet punëve, kemi edhe një vajzë rishtare në politikë që kërkon të marrë mbas dy mandatesh dagës të marrë fronin e kryebashkiakut, po themi. Dhe deri tashti ato me çfarë kanë mënyrën si kanë performuar dhe mënyrën se si ato janë komportuar me njëri tjetrin. Kemi parë një fushatë të ndarë, të dy kandidatët kanë përzgjedhur të mos merren me njëri tjetrin ose janë marrë shumë pak me njëri tjetrin, disa artikulime në distancë për të dhënë krah militantëve që ja se si sepse është ushqimi i tyre, mënyrën se si ato e konceptojnë kandidatin që kanë përballë. Dhe që deri tashti ka treguar vlera sidomos cilët i përshtaten qytetarëve durrësak me përjashtim dy rasteve sporadike që kandidatja e Partisë Demokratike Duma nuk e ka konsideruar si bëma të kupolës drejtuese të shtabit elektoral apo të Partisë Socialiste, por ngjarje sporadike që kurseci nuk kanë të bëjnë me Partinë Socialiste në mënyrën si e koncepton dhe si vepron. Pra deri më tash kemi një fushat pozitiviste, të qetë, pacifiste dhe uroj që të shkojë deri në fund, pasi siç thonësh më përpara, tashti fillon dhe ndizet loja ose gara elektorale. Almir? Unë për veten time mendoj që me që shkojnë edhe si fjalë afër me njëra tjetrën, është më shumë fasadë se fushatë. Do më thënë, për vetën time nuk kam parë ndonjë gjë të re në këtë fushat. Prisja një lojë revolucioni në mënyrën e të bërit fushat. Janë këto town hallet, të cilët unë kam nëveri shumë të madhe, sepse përdoren edhe njerëzit, përdoren si ato audiencët në programe televizive. Vinë njerëz të caktuar që ulen, edhe që i drejtohet, bën monolog, bën one man show kandidati. Ndërkohë që për mua fushatët duhet fillonte me një mbyllje llogaridhënie të kandidatit ikës, të kryetarit ikës. Ai që largohet do të thoshte, ju premtova para 4 vjetësh, 1, 2, 3, 4, bëra 3, një nuk e bëra për këtë arsye, faleminderit për besimin, dhe të ishte edhe në krah, madje ndoshta të kandidatit tjetër. Pastaj, nuk duhet të shfaqen kryetarët, cilët nuk janë duke bërë fushatë pozitiviste për mua. Ata e prishin fushatën. Dalin aji. Çështja është, ne do të votojmë ty, jo se është i keq aji. Dhe bile as ty, për këtë kandidat që ke vendosur. Pra, janë truke, artifice që përdoren për të dalë në atë minutazhin e televizionit, por që tashmë në basë 25 vjetësh pluralizëm, mendoj që i ka ikur koha. Nuk janë më këto format e komunikimit. Kjo është përsa i përket në tonet përgjithshme. E dyta, jemi poke ato premtimet klasike, pra nuk po pres, nuk po shoh revolucion në pushtetin vendor. Duken si janë zgjatimi zgjedhjeve 2013-s. Vetëm se ne do ta bëjmë më mirë se këta. Rrug
kanale, më shumë pem, më shumë kështu. Para punës tjerë, ka në e faturë për këtë gjëra, se ditë në fushatë dhe bërë qytetit x gjë, ku të gjesh lekët. E para. E dyta, fushatë pozitiviste, duke kafshuar gjuhën për disa gjëra, edhe kjo duket në qikë si shumë hipokrizi. Pra, s'po merë mund, po themi në Tiranë, me të këshijat e tua që mos merësht ti në Durrës me të mijat. Që prap, jep fushatës po të njëtën vazhdimësi si ka qenë. Nuk është ajo që prisat paktën, okej, okay, është më e kuruar, paguen më shumë lek për bojëra, më shumë për klipe, më shumë për veshje, po është, nuk ka ndryshu mentaliteti dhe për mua këtu ngelemi për... Amir, apo të retojnë si zgjedhje administrativa, ashtu si që janë në fakt, apo si zgjedhje politike, ku qeveria të regon forcën dhe opozitën një farë mënyrë e testone dhe atë forcën e sajtë, momentit që ka? Ky është debat shumë i gjatë për sa i përket këtij lloji raporti të dyjave se ku është opozita, po unë për veten time them që këto janë asgjë më shumë se sa përgatitja e zgjedhjeve 2017-s. Është krijimi i strukturave, krijimi i vendosja e njerëzve, pra është shtrimi i shinave për darkë e 2017-s. Për mua partit nuk kanë asnjë lloj fokusi real tek ajo që ndodhi me pushtetin vendor, i cili për hir të vërtetës në këtë radhë do të jetë një katastrofë madhe organizimi për shkak se kryetarët e bashkisë nuk e dinë se çfarë po marrin. Bashkitë janë transformuar, pra nga janë ka rënë 6 herë numri i bashkive, nga 300 ca që kanë qenë, ke 61. Dhe kanë hyrë komuna, një kryetar bashkie, po themi me qeverinë Durrës, ky Durrësit ka pas vetëm qytetin, vetëm beton, rrugë, pemë. Si mund të shkojmë fshat, ai i thoi do të mbjell pemë. Ose si të thoj, do i shtoj lop në i takim qytet. Krijon vështirësi. Dhe gjithë menaxhimi i kësaj është një aventurë në vete që do të ndihet në gjithë Shqipërinë, por ky është debat që do lindi mbrapa, kam përshtypjen unë. Pas 21 qershorit. Sepse normalisht një kryetar bashkie. Pse ta kujtojnë çka kanë thonë? Se kanë bërë premtime. Pra, një kryetar bashkie ka idenë edhe sot, po ta shohësh, edhe kryetarët e partive, aty janë rrugë pem. Ndërkohë që në radhë parë duhet riharmonizuar qeverisja e njerëzve. Qeverisja nuk është sende. Nuk janë as pem, as shtëpi, as metër kub, as metër katror, janë njerëz. Janë marrëdhënie të cilat duhen rikompozuar dhe duhen menaxhuar në qytet. Dhe kjo është aventurë e madhe dhe që për momentin askush nuk ka folur për këtë gjë. Altin, un do ta përkufizoja këtë fushat me një batutë që përdoret vazhdimisht për një muaj, apo për dy muajsh me qetësi dhe dashuri. Që është një fushat e hipokrizis, ku e keqja është poshtë dhe ti shef buzëqeshje në lartë. Është një fushat e cila poshtë është shumë e pisët, lartë duket shumë qytetare. Që të thotë është si puna atyre urave të zeza, që ti ke vënë një puset, po ke harruar që ari prapë do dalë i keqë nga poshtë, lartë dhe do mbysi gjithçka. Dhe kjo fushat, për mua është një fushat e hipokrizis totale, pasi në të vërtetë që po ndodhë në Shqipëri, në këtë moment është një situatë ku me qindra mijë njerëz kanë arsye të kenë frikë, me 10.000 njerëz janë një terror si mos u mbasin vend në punës. Mira njerëz duhet që të sigurojnë disa vota për llogaritë disa njerëzve sepse përfitojnë për shembull ulje dënimi të fëmisë në burg apo ata të shërbimit provës se tashmë janë shtuar shumë për energjisë elektrike apo për patentave të makinës që tu ulet ajo intensifikimi i paraqitjes së stacioneve të policisë dhe para shërbimit provës dhe duhet të sigurojnë vota për partinë që ajo kërkon. Që do thotë, jemi një situatë ku njerëzit nga halli po kërcen. Është tamam kërcen prisin nga Belaja, duhet të vëgjejnë vota dhe ka njerëz që qajnë duke lutur për vota që të ruajnë vendin e punës. Jemi një situatë që nuk ka ndodhur në Shqipëri prej shumë vjetësh dhe kjo të jep një shije që mua nuk më krahasoj dot me vitet 90 deri në 2015, por e krahasoj me vitet 46, 47, 48. Është ai momenti i parë që do bësh votimet e para në Shqipëri. Është një klim as pak korrekte, në qytet nuk duket shumë, në fshat dallohet dhe më shumë, por ndërkohë në komunitete më të vogla, shtëpia, familja, shoqëria dallohen shumë më fort. Është diçka që nuk duket, diçka që është shumë fort. Në jo është fushata më e keqe që ka pa në herë Shqipëria në 25 vjet, pasi brenda kësaj fushate po gatuhet e ardhmja e Shqipërisë, ku përball nuk janë kandidatët, por janë dy kategori njerëzish. Nga njëra anë janë kategoria e nënkryetarëve, kandidatëve për nënkryetar bashkisë, pasi jemi gjithashmë të qartë që kryetari është e Tiranës.
pra për majorancën dhe Ilir Meta, që do të thotë, ne kemi Ramën që ka rreth 45 bashkitë drejtaj kryetari dhe Metën që ka diferencën që është e përqindja që ka Meta në bas pazarit për SLSI. Nuk po llogarisni fare opozitën, domethënë. Jo, prit kam shkuar ke pesa aty. Mm-hmm. Që do thotë janë kandidat për nuk kryetar bashkie, jo kandidat për kryetar bashkie. Këta janë të gjithë zëdhënësa ose u siç kanë përdorur para një muaji në emisionin e ftuar nga ju, fjalën satrap. Këta janë gjithë satrapët ose Metës ose Ramës. Këta kandidatë për kryetar bashkie, në Tiranë, Durrës e kudo tjetër. Kurse nga ana tjetër kemi një situatë krejt ndryshe. Kandidatët e PD-s janë kandidatë që në thelbin e tyre, do ta them me plot gojë, janë të pavarur. Janë të pavarur sepse nuk ka kapital që t'i mbaj. Pasi ata duke u bërë kryetar bashkie po u bën, do të kanë kontroll mbi gjithë partinë lokale, dhe do të kenë ata frerët e pushtetit lokal dhe të partisë lokale, jo Lulzim Basha për shkak. Sepse këta do të kenë marrë gjithë të pushtet, do të kenë shumë të pushtet se çka vetë kryetari i partisë tyre. Që do thotë përballë kemi kandidat në kryetar dhe kandidat për kryetar. Kuç është ajo që unë do të diferencoja si problem? Shumica e kandidatëve të PD-s në qendrat e mëdha urbane janë kandidat vërtet të zgjedhur mirë. Më bëj qefi që dëgjova sa po mësova që PD-ja ka skartuar një kandidat në një zonë sepse ai kishte dalë me dosje kriminale. Dhe më bëhet qefi që të fillojnë të ketë shumë pastrimesh, pasi fytyra e re e një opozite do të jetë fytyra të paktën të jetë pastër vet, pati kur ka llogaritë tjera. Dhe fakti që dikush u zgjodh jashtë kritereve duhet marrë përgjegjësi ata që zgjodhën. Që e vund tjetë kandidat dhe u bë shumë mirë që e hoqën. Pasi kjo duhet tjetë modeli për katës. Si fushat në përgjithësi, do thoja që media këtë herë është posicionuar si një skalion i lavazhit trurit, ku është kthyer gjithë debati politik i rrethuar nga një grup analistë standard, të cilët bëjnë sikur, ata që flasin bëjnë sikur, është një teatr i cili është po ai teatr që shef edhe atë që tha Dhar Mirin në takimet elektorale. Në këtë fushat do të thoja me plot gojën që shkëlqen kandidati për kryetar bashkisë Tiranës, zoti Halim Kosova, i cili do ta thoja me plot gojën është një vlerë e shtuar e kësaj fushate, sepse është i vetmi qytetar në Shqipëri që kudo që del, të socialistët demokratë e përqafojnë, japin dorë dhe e urojnë. Pasi është një qytetar i cili nuk është një person i angazhuar politikisht, nuk është një person i Partisë Demokratike në kuptimin e angazhimit politik të saj. Ne e dim shumë mirë që zoti Halim Kosova kur ka qenë në Tiranë në zonën e vet si kandidat për deputet, është akuzuar shumë nga grupet e PD-s që ishte shumë pasiv në fushat, por faktikisht nuk kuptuan që ai nuk kishte nevojë të ishte aktiv, pasi kishte vënë veten si qytetar për një model tjetër. Dhe në Tiranë kjo dallohet. Përgjithsisht fushata e Gridës, e Voltanës dhe gjithë grave të PS-së dhe të PD-së, do thoja, në gjithë Shqipërinë, dallon për një element veçantë që ka një sjellje qytetare, por do thoja që defekti i të gjithë grave kandidate në këtë situatë është që realiteti ku ne jemi është një realitet maskilist dhe ato gjithsesi takon me burra. Domethënë, mungon takimi i grave kandidate të PS-së dhe PD me gratë. Është diçka që kur ndodh dhe sepse partia sjell kaq mësues që i merr me detyrën arsimore për shembull dhe i çon ke kandidatit. Domethënë, do doja që gratë kandidate këtë herë të arrinin të kontaktonin gratë drejt për drejt. Jo pa burra, nuk e kisha në këtë kuptim, po të ishte më prezent roli i grave si popull, pra si elektorat, si votues në këtë fushat që nuk e kam parë. Do thoja elementin e fundit fare që gjitha kjo fushat është një fushat e hipokrizisë kolektive, ku ne dalim, bërtasim, dolorasim, por në fund fare aty lëviz një pafundësi pislloqesh, blerje votash, thas mielli, kërcënime për vend pune, pazare, shitje komisionerësh, po është fare është një situatë e tmerrshme, kupton? Lart ngjan kështu për televizion të bukur. Artur, do ta kap pikërisht kjo pjesa e fundit që tha Altini. A vjet re kjo gjë në Durrës, kriminalizimi sërish i votës? Shikoj, jemi një muaj 20 ditë përpara votimit dhe që është ende shpejt për të kapur këto raste, për të spikatur, për të ulumtuar dhe për të arritur një konkluzion, sepse këto nëse do të bëhen, bëhen javën e fundit, me fjalë sepse akoma nuk ka një listë komisionerësh, nuk ka, pra, nëse do ndodhë pasi gjithçka të jetë vendosur. Megjithatë ka edhe këto taktikat elektorale që ditën e fundit ndryshojnë ato komisionerët e tjerë etj, po që ende është shpejt për të folur për këtë linjë me fjalë, nëse do të ketë tilla. Kështu që nuk kam informacion që ka filluar
kanë filluar pazaret midis komisionerëve të dyja palëve në X vend apo në një vend tjetër. Kështu që këtë do ja lejmë kohës për ta vërtetuar. Në fakt herën e fundit që ishit në studio përballë ishit ti dhe Altini, patë një debat madh në lidhje me karikimin e listave nga ana e zotit Dako. Çfarë është bërë në lidhje me këtë gjë? Procesi është në hetim. Prokuroria vazhdon ta hetojë si proces, ende nuk ka arritur një konkluzion nëse do të çojë për gjykim apo jo. Para është në verifikim terren, rast pas rasti, kontratë pas kontrate, dhe që unë i qëndroj dhe asaj që kam thënë në tjetër, ndoshta ky rast nuk është moral, po është ligjor. Pra nuk mund të ndalosh tjetër ditë lejen e banimit, do të banon Shqipëri ku ti do qeve. Më thash edhe në tjetër që ne themi pse nuk na pranon Italia, Bashkimi Evropian, qytetarët tanë jetojnë ndaj dhe ne i themi aty në pra Ligji i vitit 2011, i cili espostoi nga 6 muaj për para zgjedhje që nuk lejohet bëheshin leje të banimit dhe çojnë në 2 muaj për para, të thashtë atëherë që kjo u bë për të ardhur në ndim lullit që Bashës që të mlidhë, fiton dhe me çdo kush Bashkinë e Tiranës, si që dhe ndodhi, kjo e ka dëmtuar shumë këtë situatë dhe nuk mund t'i privosh i tjetërit. Këta dhe pastaj e dyta, nuk ka një moral... Pra bëj një sësë që bëri lulli. Jo, nuk e kam aty Altino, e kam, të thashtë atëherë. Këtu nuk është hedhur në gjyq akti, ky akt. Është hedhur në gjyq vendgjysh Dako dhe këtë transferu t'i ka i vete. Si transferon me që instrumenti ka i në duarët e ti? Pra, ajo është një proces, noter, kartë identiteti, gjendje civile. Pra, këtu vetë mënyrë se si është artikuluar akuza është politike, nuk është administrative ose kriminale, pra, ajo akuzë. Po, kështu dhe këtu i ka vajsit të jetër. Pra, akuza kanë thelë kandidatin dhe jo fakt atë elementin ose bëmën me fjalë që kanë ndodhur kështu. Kështu që kjo situatë këtu ndodhet, por unë mendoj që ato do të votojnë që të gjithë aty ku janë sepse lista e votimit tashmë është shpallur. Dhe ata nuk mund të prishet gjithë sistemi për aq emra që janë aty. Amir? Por për këtë çështje, domethënë se konsideroni, ka një akuzë nga ana e Partisë Demokratike në lidhje me zotin Dako për karikim të listave me votues nga vendet tjera. Unë zoti Dako nga ana tjetër deklarohet që ato janë të lirë të votojnë ku dëshirojnë. Unë nuk jam në brëndësi thellë di për cifta, kështu që para turit nuk mund të flas, domethënë dëgjova dhe mësova nga ajo që thot turi dhe edhe me logjikën jam shumë dakord me atë që thot turi. Domethënë nëse janë ndërtuar mekanizma të tillë, është ndoshta e pamoralshme, ndoshta mund të jetë e moralshme. Shohim çfarë do të thojë prokuroria, po nga një herë është mirë të digjesh nga qulli që ke gatu vetë. Pra, nëse pas ka ndodhur përpara, le ta provojmë edhe këtë rast, nuk ka ndonjë problem. Por besoj që mbas ligjeve shqiptare që ti ndrosh vend banimin, duhet të kesh një dokument banesës së re. Nëse këta njerëz i kanë këto banesa të reja, mendoj që është absolutisht normale. Nëse pastaj janë dhënë kështu në hava, le të japim prokurorisë dhe gjykatave ato besime që duhet i kenë, pastaj gjykojmë mbrapa, nuk po e paraqykojmë. Domethënë, kaq koment kam duke mos qenë dhe njohës i mirë kësaj situate. Po flas parimisht. Altina, qëndroni sërish debatit më parë shumë? Unë qëndroj, besi tashi qëndroj edhe me fakte, sepse atyre kishim hipotezat për ballë. Unë do të konsideroj tre elemente bazë që përcaktojnë aktin kriminal. Motivi. Pse bëhet? Motivi bëhet sepse ai personi që zhvendoset nuk është një militant që do të zhvendoset nga pika A ke pika B që të ndihmojë militantin ke pika B. Domethënë nuk është puna se është një vullnet i dëshirës mirë të një partizani, të një partie që shkoi të votojë për Dakon. Dhe ai tash po shfrytëzon pistiqet e sistemit për të kontribuar. Motivi thelbësor është detyrimi. Pra ne po detyrojmë një grup njerëzish që të shkatërrojnë të gjithë mënyrën e jetesës, të vendosë përballë disa situatave dhe për më tepër që të bëjnë një akt shumë të rëndë që është të imponojë një votë pavarësisht dëshirës dhe vullnetit dhe mundësisë. Dhe kjo për mua është një akt shumë i rëndë që cënon themelin e demokracisë. Sikur një vetëm ndodhte në Francë ta bënte këtë gjë, do ishte bërë çështje kombëtare, kurse këtu bëhet fjalë për mira. Elementi i dytë që përcakton shkakun, më të motivin e aspektit veprës penale, lidhet me faktin që do të aplikoj armirin tek fakti që tha mund të shkojnë në hava. Po, bëhet fjalë për raste ku njerëzit shkojnë të jetojnë në gjëra në vende që nuk jetohet. Bëhet fjalë që familje të tëra, votues të tërë zhvendosen të gjithë bashkë në objekte të cilës kanë përfunduar apo që janë për qëllime verore, tipit sezonal që është për pushime turistike. Pikërisht kjo përcakton faktin që i kemi në hava,
nuk i kemi se po shkojnë të zhvendosen nga pika A ke pika B, siç për shembull do lyhë shtëpi dhe për 3 ditë zhvendosesh diku tjetër, më kupton? Ktu bëhet fjalë që po zhvendosen në pozicion si me futën bodrum njerëzit, apo si me vënë në një bina, si ke filmi Çatia që kemi parë dikur. Elementi tretë që e përcakton gjithë këtë situatë është se si u motivuan, si u detyruan këta njerëz që ndryshojnë stilin e jetesës. E këtu janë lu disa mekanizma. Këtu është një nga mekanizmat që përcakton gjithë fytyrën e re të Shqipërisë këtyre 2 vjetëve, ajo që po ndodh, është që nëpërmjet fuqisë së kërbaçit dhe të kulaçit, ku është një instrument gigant, siç për shembull mund të jetë OSHE-ja, e cila drejtohet nga ish në kryetari i Bashkisë Durrës, Krau Djathi Dakos, i cili dihet shumë mirë që u bë pjesë e rëndësishme e këtij pushteti pre Dakos, si trampolini ishte Dako, i cili diskutohet që përdor OSHE-n si një instrument për detyruar njerëzit mos i fusin burg, për rrit faturat papaguara, për t'u falur gjobat, apo dhe punojnësit, apo njerëz të kontraktuar në kompania për marrëdhënie pune apo marrëdhënie shërbimi, që të përfitojnë nga këto avantazhe, që nuk janë avantazhe, por fakt janë pamundësi për të pasur zgjidhje të tjera, të detyrohet të shërbejnë. Kjo për mua, këto tre elemente përcaktojnë që është e sigurt, çfarëdo që ne themi të gjithë këtu, dhe çfarëdo që mund të thonë gjithë dursakët, që këto zgjidhje mund të jenë të lira, por nuk janë të ndershme. Artur? Po, jo, nuk kam dëshirë që ta replikoj, sepse e bëm herën tjetër atë replikën e saj. Po, me këtë instrument është regjistruar dhe vetë kandidati e Partisë Angrita Duma. Me këtë instrument, me këtë ligj. Pra është regjistruar me datën 17 prill. Po, me këtë ligj. Durrës, me këtë ligj, ke shtëpi të dajësve, një dhomë i kuzhinë me 4 fëmijë. Po. Tash shtëpi vet. Në pronë vet. Në familjen e vet, në qytetin e vet. Edhe ata, edhe ata, kështu janë vendosur. Në pallate që janë plazh, janë 10.000 pallate. Janë vendosur mbaru me mar. Po, Grita ka në shtëpi vet. Ka ikë Tiranë se është mirë, unë thash me qytetarë. Është zbatuar ligji, është zbatuar kështu ligji. Është kthyr shtëpi vet. Është kthyr shtëpi vet. Po ato më janë zonat që janë proces legalizimi dhe nuk kanë përfunduar legalizimin. Kanë dhe nga Tirana. Dhe nuk duhet dalë emra nga Tirana. Do të shohim lista. Kan parë listën, nuk kanë. Ata janë. Kishin nga Tirana. Në 90% raste, besoj mos janë marrë me hetimin e kësaj gjare. Ja, në 90% të rasteve, banorë zonave informale në Durrës, të cilët janë proces legalizimi, dhe lejet e banimit i kanë kukës, ndropojnë puk, dhe nuk duan dëshirojnë të shkojnë banë të votojnë, duan të votojnë në Durrës, me fjalën e kara shpirtin më të Tunës, që shërbejnë si trupa elektorale lëvizëse. Dhe duan të votojnë aty ku banojnë për kaq gjë. Kush organizoi këta njerëz? Po kush organizoi? Jo, është drejta jote. Jo, ideja është vetëm kush organizoi, dakor? Dëshira ime për të votuar për Dakon. Po tash ka instrumente, ka instrumente. Po partia punon më kaq edhe vetë. Ku do votosh, si do votosh? Atëherë më hojnë fëshatën elektorale. Ka futur mundët në sistem. Dhe ka kryuar atë situatën e Havas, si tha Armiri, ka kryuar objekte banimit justifikuar ligjëri, për të justifikuar ligjërisht, por ama, ligji nuk shef vetëm fakti që ti ke të drejtë të zbatosh një të drejtë të ndesh. Ligji shef dhe procedurën se ke zbatuar. Dhe kjo këtu që ndronë vepra penale. Nëse s'ke gjithë tjetër, Artur? Ja, nuk e replikoj. Altin, të djelen që shkoj bërë një denoncim lidhje me Bashkinë e Durrësit. Ne bëjmë shumë, a kujto se kemi bërë shumë. Dhe ka të djelë. Rrugët e po, Bashkisë. Unë kam qenë i thirrur nga një qytetare Durrësi, nga një aktiviste qytetare e njohur, që e njohur dhe botën e publicistikës, Lorisa Ylli, për të paraqitur një denoncim pranë organizatës tonë Zyra për mbrojtjen e konsumatorëve. Dhe erdha e pash në terren dhe vendosim sapo e pam që të nesër me të reagonim. Koncepti i gjithë historisë që ne denoncuam ishte një mesazh dhe një apel publik që i drejtuam kryetarit aktual të Bashkisë Durrës, zotit Vanjush Dako, që urgjentisht i japi zgjidhje një problemi që ka krijuar. Bëhet fjalë për 360.000 euro që të paguajnë çdo vit dursakët nëpërmjet karburantit të shpenzuar mbi atë të parashikuarën e zakonshme të drejtanishme, sepse sipas të gjithë planit që ne filmuam, fotografuam, rezultonte që mënyra si ka bërë hyrin dhe daljen e Durrësit, ke pjesa e sheshit para bashkisë, ka krijuar një çorganizim aq të madh dhe aq problematik sa njerëzit do të futen ca rrugica, do futen ca kthesa, është janë shtuar te parkingje anësore, është ngushtuar kaq shumë rruga sa tre probleme do ketë. Kryesisht një konflikte midis qytetarëve për drejtimin e mjetit të vjetë unfutem, pasi gjitha hyrjet të fusen dhe të nxjerrin, ku hyrja është dalë dhe dalja është hyrje. Elementi i dytë është rrugën janë bërë pa lidhje, që do thotë tashmë qendra e Durrësit është pa lidhje, një qytetar nga Kosova që vjen për të pushuar në Durrës, po tash do thosh atë shprehje të famshme, qytet pa lidhje. Sepse mënyra se si futesh, mënyra se si del, mënyra se si ti do të hysh në qytet ti pengohesh, sidomos kurse njeh mirë Durrësin. Elementi i tretë që ne përcaktuam është mungesa e sinjalistikës rrugore, e cila krijon një problem të paparë ku ne kemi bërë dhe një prezantim statistikor
ku aty çdo një orë mund të krijohet një konflikt midis qytetarëve, aty çdo ditë mund të krijohet edhe një konflikt fizik midis qytetarëve, por aty çdo muaj mund të krijohet edhe një konflikt me jetë, me qytetarët, me plagosje plas. Pasi aty përplasin makinat kur të duash dhe njerëzit janë përballë një kaosi ku ata do të japin drejtim vet diçka që nuk e japin dot, të gjithë duan të dalin në një rrugë, të gjithë duan të futen në një rrugë, të gjithë janë përballë dhe ti e di si jemi ne shqiptarët që hapet i rrugën, jo hapet i rrugën. Ne konstatuam brenda gjysmëmor të ndodhte 3 herë një situatë e tillë. Qytetarët për fat ja dolën të merren vesh me sy dhe me fjalë, sepse do mund të ishin vendosur konflikt për të futur nga një rrugicë për dalë ke rrugica tjetër. Pasi bashkia Durrës, me mënyrën se ka organizuar Vangjush Dako sheshin, është thënë një rotondë. Një rotond ku njerëzit kanë tashmë si pikë ku duhet gjenë rrugën dhe për të dalë për tyr, atë kjo ka ndodhur në Tiranë vitin më parë ku ishte bllokuar qendra e qytetit dhe njerëzit as dinin ku futen, as dinin ku dilnin, rritin me orë. Minutazhet që ne kemi përcaktuar, minutazhet që kemi përcaktuar nga fluksi makinave që humbasin tashmë Dursakët, me këtë mënyrë se ka organizuar Dako, mënyrë të pakuptimshme se si ishte e nevojshme, sepse Dursi ka dhe një bulevard shumë të bukur Buzdeti, domethënë nuk ishte keq Dursi për sheshe dhe për bulevarde dhe që të plengonte gjithë makinat që të kalojnë. Ne kemi përcaktuar që qytetarët do të humbasin ai fluksi makinave rreth 400 lekë të vjetra për një të kaluar. Që shtesa e karburantit nga gadalësia, pjesa e devijimit dhe e ndarjes do të ketë 400 lekë, po të bësh shumëzimet e nevojshme, në fund vitit bëhen 360.000 euro. Për fluksin e makinave që kalojnë aty. Që do thotë tashmë karburant 360.000 euro më shumë. Sa bëri projekti sheshit, ku na doli me levernin për qytetarët e Durrësit me këtë logjik. Ne mendojmë që me një mendje më të hapur, kryetari i bashkisë urgjentisht marrë masat të gjej hapësirën ku makinat përsëri të kalojnë, sepse aty është shumë e mundur që të ketë edhe për njerëzit, edhe për makinat hapësirë. Ai mund ta kishte bërë shumë mirë me një projekt tjetër, po jemi këtu ku jemi të paktën të zgjidhim hallin e njerëzve. Edhe fakti që tashmë ka ku kalon diku aty, ka ndodhur sepse ka pas denoncime në rrjetet sociale dhe vetë një faqe shumë e famshme këtu në Durrës, Durrësi Sos, që është në Facebook që bën vazhdimisht denoncime, e kishte raportuar një muaj rresht edhe situatën që këtu ishte ndërprerë fare kalimi dhe duket për hir fushatës ata e panë dhe e bën atë ndryshim. Përpara se të jap fjalën Armirit në një analizë për Bashkinë e Tiranës, në kundër reagim lidhë me këtë që tha Altini, si banori Durrësit, nuk kemi shiko, unë mda një mendim tjetër, Durrësi ka fituar një shesh, ka fituar një pjacë, çdo qytet i madh në apo i vogël në perëndim ka pjacën e vet dhe Durrësi natyrisht, kjo është sheshi historik i Durrësit, që shlexojmë nga koha e Ilirisë, Dyrrahu, Epidamnës etj. Etj. Kjo ka qenë gjithmonë qendra, kthehen thonë arkeologët, dhe ne po kemi mbet po aty, por ka ndryshuar mënyra e qendrës, pra kemi fituar një shesh më të madh, ka më shumë liri për komsorët, ka më shumë liri për nënat me fëmijë, ka më shumë liri për djemtë që duan të bëjnë skateboard dhe që duan të ushtrojnë të rrëshkasin me patina, po dalin dhe që do t'i shohim këto, ka më shumë liri për të zhvilluar aktivitete. Ai që kishim nuk ishte shesh, nuk ishte pjazë, ishte një hermafrodit, ishte një sheshe që kryqëzohesh në rruga makinash dhe që asherë nuk ndihesh i lirë për të bërë atë që mund të bësh një pjatë. Pra ky sheshe është fituar dhe unë e këtë e kam thënë vazhdimisht. Tashi, a ka nevojë për një menaxhim më të mirë përsa i përket mënyrës se si do qarkullojnë automjetet? Pa tjetër që po, Durrësi ka nevojë urgjentisht për parking. Dhe që mendoj se në mandatin e ardhshëm, sepse mandatet për 20 ditë ndryshohet para i vjetit dhe juniriu, pa tjetër që do mendohet dhe një parkim makinesh, ndoshta rrëth 300 metra, ki themi në rruga Kuminit të pas palatit kulturës, del kje sheshi ku është autobusi plazhet dhe i sheshi aty para telekomet mund të adaptohet shumë mirë dhe lulishëm, por dhe një parkim me kate për automjetet si që ka gjithë përëndime. Pra, duhet pa më mirë mënyra e qarkullimit, por realisht kemi fitu një shesh ku për ditë jemi dëshmitar, kemi bërë dhe kronika, turistë është vëndës e toj që admirojnë, sepse këtë shef aty që ndronë, sot ditë, shef gjamin, shef pjasën, shef institucionet, shef murin e kalas, pra shef shumë gjëre dhe që për mendimin tim ishte një sukses, një projekti sukseshëm për qytetarët e Durrësit. Mund të bëj? Po Altin? Mund të thoja që nga konstatimi në teren, konstatova tre elemente kryesorë, konstatova që ky shesh është sheshi antimosh të tretë, më dhe në ky sheshi që ka përzit mosh të tretë për gjithmonë nga qëndra, nuk pas asë një hapsirë për ta, dikur kishtë shumë hapsirë për ta. Dikur ishte një sheshi shkatarruar, si do që tjetë. Unë kam thënë gjithmonë që sheshi ishte i shkatarruar, sepse bashkë kështë e në bazdore.
Dhe unë i referoj gjithmonë sheshit në origjinë, jo sheshit që ka qenë në kohën e Dakos. Pra siç ka qenë dikur me çadivan me ujë, me lulishte dhe me stola, më kupton, dhe me pemë. Nuk i referojm sheshit si ishte para se të prishej. Ai sheshi ishte lënë mas dore, kuptohet. Elementi i dytë që vura re ishte që fëmijët e vegjël në Durrës kanë një problem shumë të madh me atë shesh, do vuajnë shumë. Do vuajnë shumë sepse mënyra si është konceptuar shesh do cilë shumë rritje të numrit të aksidenteve të vogla që janë tipike për fëmijët, pasi aty vritesh kollaj, ndërkohë që aty pas dhe një gjë si puninoksi që shkëlqen të drejtën e diellit, e cila e punuar në një formë të tillë që rrezikon të realisht jetën e fëmijëve, jo në kuptimin e jetës dhe vdekjes, por të plagosjeve. Pasi të gjithë majat në cepin e tokës, sidomos ta shihin verë, ishin të rrezikshme pasi mund të dëmtojnë fëmijët. Fëmijët kanë një ca rregulla gjithë botën, që në të gjitha sheshet e botës, në Itali për shembull, që duhet e ka si shpinën vet, e ka parë vet, ka ca kujdesje që në sheshe të caktuara, lulishte, në ambiente të caktuara, të mos ketë objekte me maj, të mpreta. Sepse ato rrezikojnë, dhe aty është gjithë pjesa e metalit që është prerë shumë keq, edhe si pasojë cilësisë punimeve, dhe aty për shumë një fëmijë mund vrasit dorën, këmbën e tjerë e tjerë. Elementi tre që të vurare ka e shesh, ishte që ai shesh në tani në periudhën e korrikut, gushtit, pjesën që shtohet vapat, merë si shumë, këtë kryej shumë probleme tek të dënjurit, duhet të pamundur të rish gjatë ditës aty. Duhet një shesh i vdekur gjatë ditës, sepse të bie diellin kokë me ato palmat që s'pen asnjë hije, ato janë palma afrikane që edhe kushtet si kanë tamam përshtatshme, dhe në këtë aspekt është jo funksional. Në aspektin estetik, unë nuk jam fare zgjënjur, unë dija që ky shesh nuk do ishte estetikisht i pranueshëm për pushjet e mia estetike, pasi është një shesh, një pllak e shumtuar, një gjë me ca gjëra që ngjan se ato ke filmin Spartaku që varreshin skleverit me ato formë T-je në fakt, ka ca pamje, ka ca gjone, shtodhe këto palmat ka shumtuara sa që janë aty, nuk e di, ai shesh për mua është një dizastër. Amir, me që përjashtove vetën nga debati për Durrësin, jo, nuk përfokusohemi në Tiranë. Unë jam po ai qytetari i Durrësit sa edhe Tiranës. Sepse mbas, do të them, kujtimet më të bukura të fëmijërisë janë me Durrësin, me plazhin. Pastaj shqyrë në u dha mundësia për makina dhe ja ku është shkon e vjen edhe për i kafe. Edhe nuk e njohim sa dursakët dhe nuk mund të japim mend sa dursakët, por sa gjëra mund t'i them. Për shembull, e para gjë që nuk të prezantohet në Durrës është çështja Durrësit si qytet antik. Dhe jo qytet antik, po super i rëndësishëm antik. Domethënë, nëse ti shkon në Rom, të godet maskoke antikiteti edhe po të mbyllësh syt. Po të vish në Durrës, fatkeqësisht ti duhet të thonë që shifë se këthe mbrapa është amfiteatri. Në këtë palatin është një mur antik. E tjera, tjera. Për mua, ai shesh, unë e kam parë, nuk jam as arkitekt, po pak në këtë mund të them si qytetar që unë nuk shof antikitet. Në të shesh. Aq më tepër që turi thotë ka qenë që në lashtësi, pra mund të ishin ruetur dhe stilizuar disa objekte që ta bënin që të quheshe antikt. E para. E dyta, po i bi shumë shkurt Durrësit. E dyta, ju e dini më mirë se ne që Durrësi është më i nxehtë se Tirana. Dhe një gjë që do ta zbuste këtë gjë do ishte gjelbërimi. Po për ironi edhe në një vend që pash lulishte që thoshte ishte me beton. Kështu që hapësirat e gjelbërta në Durrës do të ishin, besoj, presion qytetar. Durrësi ka nevojë për gjelbërim, mendoj unë, më shumë se këto gjërat e tjera. Gjelbrim, antikitekt dhe da bënde një qytet tjetushëm për dursakët e këtushëm, po edhe të këndshëm për ata që vinë nga larkë dhe këtu për e mbyllë Durrësin. Tani, duke futur paket bashkë me Tiranën, e keqja e madhe, për mendimin tim është mënyra se si janë hartuar ligjet dhe për rrjedhim se si zbatohen pastaj. Nuk mund të lihet asnjë individ, asnjë force politike dhe asnjë brezi në dorë transformimi i një qyteti. Një qytet ka një identitet. Imagjino për shumë zgjidhet kryetar i bashkisë Firencës një armirë shkurti atje. Edhe thotë do t'i rrafshojmë gjitha këto kisha dhe do bëjmë i katedrale me mërmer. Besoj që do t'a zinin me gurë. Në Shqipëri thuhet është një projekt holandez për Tiranën. Shumë mirë. Ose norvegjez ose francez. Ka një Tiranë që ka një identitet dikurshëm. Pra një lagje ose një blok, ta zëmë. I cili ruhet në gjithë botën, edhe thuhet Tirana e vjetër, Parisi i vjetër, Roma e vjetër. Ruhet. Tirana është duke humbur këtë dhe po presin tani sa të marrojnë zgjedhjet, janë gati, ca që i han duart,
për të vazhduar projektet e pallateve të mëdha, rrugëve të reja, betonit të ri. Nuk e din Tiranës, Tiranësit dëgjojnë atë poezinë e bukur, pem, kaq rrojnë më shumë, zojt që do të cicërojnë mbi pem, etj. Ndërkohë që Tiranësit nuk kanë dëgjuar akoma, se çfarë do ndërtohet në Tiranë. Çfarë do të ruhet nga Tirana vjetër? Dhe mbi të gjitha janë bërë disa gabime me Tiranën, ku Tirana Altini thot mosha e tretë në Durrës, po në Tiranë mosha e tretë, për ironi, lidhet ke parku Rinia. Pleq ke parku Rinia. Ku aty lozin dhe, ku aty lozin dhe qen, po jo qen nga këta konet e vogla. Pitbull, Doberman, po që të vjen frikë kur i shef. Aty lozin dhe fëmi, vinë gjyshet me kokoshka, shifën ndeshje futbol, dhe ajo është. Tiranës më bëjmë parkingjet. Është folur disa herë, do bëhet parkim. Ndërkohë që ti vjen nga Durrës në Tiranë, dhe po dëgjojmë që me projektet e reja ti do të parkosh diku laprak. Pasaj do marrësh mjetet për kace, e do të mbrish aty ku këtë destinacionit. Ndërkohë, që shërbimi urban në Tiranë, nuk kam lëvizur këtë periudhë edhe për orë kot për kuriozitet. Shërbimi urban nuk ti kryen ato funksione që i bën kryeqytetet e tjera. Për shembull, nëse ti zbret në Paris, je komplet ignorant po ke një hartë. Do të shohësh një M që thot metro. E ke o 100 metra majtas o 100 metra djathtas. Ose i shef nga dy anët. Hyn, shef pikën A, lidh me pikën B dhe hyn në zbret. Kurse në Tiranë, do pyesësh gjithë dynjan, po do bësh rrugën këmb, diellën shi, pastaj një herë vendosin një stacion autobusi, një rreqe. Thash gjithë këtë se mbas u zgjata, për çështjen duke u kthyer nga fillimi, nuk është individi i parë dhe gjithçka në shërbim. Po janë këto planet dhe grupet e intereset në Tiranë janë shumë të mëdha. Do të thonë, unë nuk e di sa është metër katror në Durrës, po Tirana është goxha e madhe, pavarësisht se ka apartamente bosh, prapë synohet ndërtohen apartamente tjera që konvertohen në para. Dhe kjo për mua Tiranë, nëse do të vazhdoj kjo linjë, për mua pastaj Tirana do të bëhet qyteti pa jetushëm. Siç sot është konvikt kafe edhe zyrë. Kalamajt i marim i qojnë në bërqenda trektarë, ose vim ende në Durrës, qofse duham të arktojnë fëmijët, i bim Durrës, bëjnë qëtit e buzdetit. Kështu që nga që kemi t'i gjuar në fushat, nuk shof do në ogur të mbarë, akoma nuk ka ngelur tabu kjo, po nuk thot, vetëm Sazan Guri thot në ndërpres ndërtimet, po dhe Sazan i thot brënda Unazës. Sepse ka një gjë Tirana, është ndër, jo Tirana, po gjithë qytetet e Shqipërisë janë ndërtuar, që në kone diktaturës janë ndërtuar koncentrik. Në qëndër gjithë kanë pushtetin, duke filluar me komitet ekzekutiv, komitet partije, shpi kulture që kanë qenë. E pas taj vazhdonin shpi oficera, shkjo, kjo, dhe sa më larë kikja, aq më fukaralik dhe aq më shumë kafe dhe... Dhe këshu vazhdonë. Ndërkoj që Tirana ka sot shance që të kryoj qëndrat tjera. Për shumë, unë, kur ka kalu Ministria Kulturës në Kinostudio, më pëlqeu ideja se thash, spostohet një institucion nga ajo dëndësia e madhe. Nuk është se ndryshojnë në një gjë. Po mundet të qohet parlamenti, po themin kombinat. Pse duhet parlamenti tjetë mes të Shqipërisë? Ke, shkon në Amerikë, i ke të shpërndarë institucionet. Tjetër vënd është Shpia Bartë, tjetër vënd është Pentagoni, tjetër vënd është Departamenti Shtetit, tjetër vënd është ky Kongresi. Shkojmë në kombinat, në qofë se do shkoj atje. Po do punësojnë ca njerëz me parkim, po ca me këte, po ca me hotele, ca me gjithë tjetër. Ne vazhdojmë koncentrike. Tirana rritet lartë, ju keni parë se janë, nuk shef më dajtin në Tiranë. Janë bërë ca monstra, dëgjova italianët ditë që tha, ma ke monstra. Faktikisht Armiro, Tirana i ka shpërndar disa, ministrinë e jashtme ka veç. Ministrinë e mbrojtjes ka veç, po largë është me bllokun qendror, ku ka qenë çfarë po brenda qendrës është si koncept. Jo, larg, ajo është ke kthesa Unazës me. Po, ministrinë e jashtme, edhe Durrës me e bo, nuk është se i krijon ai lehtësi shqiptarëve se nuk shkojnë ministrit jashtë. Jo, e kanë fjalë që disa ministria e mbrojtjes po ashtu dhe kultura. Kush është bërë ke ministria e mbrojtjes shkojë ke shkolla bashkuam apo? Po, akademia. Tu e kanë filluar nuk po se erdhi ministria e financave apo ministria. Po është se testata që duhet hap, duhet shpërndar. Po prap nuk si, do të thonë nuk është ministria vetvete, janë pole të rëndësishme. Po, të kuptoj. Pole të rëndësishme. Kolonat e për shtetit. Sepse aty për shembull ke ministria e kulturës, nëse shkon po themi edhe teatri kombëtar. Atëherë ti do të detyrohesh, veshësh kollare kostum, marrësh dhe makinën që do e parkosh, po do
planifikosh dhe i darkë, etj, etj, dhe krijohet një pol tjetër. Një pol tjetër. Merë, po themi, cirkun, i cili është me i vënd atje që është gjenet dhe të pytme. Vëm bashkë me i kopër zoologi kotë, po themë. Falemi, është shvilluar shumë për shumë zona kinostudios, dhe se janë dhe të qitë televizionet të zhvillu shumë. Exakt. Zona kinostudios, edhe nga pikpamja e syrit, janë bërë lulishtë se i duhet televizionet. Ishtë dhe një trekatrorë, është rritur në... Transformim total, për të gjithë. Qovë se kryohet kështu, dhe ka apsira tjera, dhe ka ende mundësi, që të kryohet policentrike, mendoj që është një lirim dhe një frymarrje. Aty pastaj mund të kesh midis zonave të kesh hapësira të gjelbë, këta pem, parqe, kopshin zoologjik, këtë e atë mund të krijohet. Po vazhdoj kështu siç është, gjë që thash ndonjëherë, nuk e kam gjetur në programe, prandaj po flas me hipotezë. Po vazhdoj kështu, hajde më, shkoj si shkoj. Do prishin ato qerpicët e vjetër që janë dhe pastaj kush të vinë në Tiranë do shohë që ky qytet ka filluar vitet 50. Përveç atyre godinave të zogut. Halim Kosova apo Erion Velia? Shiko si është problemi, do më lejosh pak të... Unë personalisht jam kundër ides të rinjë të rinjë. Si koncept të rinjë të, nuk jam kundër të rinjëve. Po në politikë, në botë, për që kemi parë të vjetrit. Thonë për doktora Limin që është i lodhur. E thotë po një njeri që ka vënë një më të moshuar se doktora Limin, Zotin Qazim Sejdini. Pse Halimi është i lodhur dhe Qazimi është i çlodhur? Përvoja na ka treguar që në botë politikan bëhesh kur fillojnë dalin thinjat. Sepse ke dhe një përvojë, ke dhe një besueshmëri. Deli thua tjetrit, siç sot del Halim Kosova dhe tregon ato që Zoti Velia i thot Barcoleta. Po kap, do thënë, Halimi ka gabuar i ri që mos gaboj sot. Ka bërë një punë, ka ndërtuar një mënyrë biznesi dhe menaxhimi, të cilin unë e njoh sepse dy fëmijët e mi kanë ndjekur doktor Halimin. Djalë e madhe ka pritur, të vogël e kanë ndjekur deri në muajin e 8 kur u bë ministër. Ne kam qenë në emision live me humor thashë do ta bien zyr të më lindi. Pra, një njeri që punon, të thotë unë kam bërë këtë. Përballë ti është një njeri që ka 18 muaj punë. Që e shoj. Deri këtu nuk ka asgjë të keqe, është zgjedhja e qytetarëve. Çështja është që ky njeriu që nuk ka këtë përvojë pune, thot për këtë tjetër, thot ky tregon Barcoleta. Fakti tjetër është që ky njeri, Halim Kosova, ka një fushat 61 vjeçare, ka lindur në Tiranë, është shkolluar në Tiranë, ka shoqëri, ka këtë. Ka kontribut për qytetin. Dhe këtu kthehemi ke fushata pozitiviste, po më që më pyetë drejt për drejt tani po ta them. Çështja është që Ben Blushi ka bërë përcaktime më të saktë. Është një kandidat shumë i mirë, një forcë politike, ndoshta për momentin jo aq të mirë që duhet ta mbështeste. Ndërkohë që forca tjetër politike, potencialisht, duke qenë forcë në pushtet, ka gjetur kandidatin më të papërshtatshëm. Pra në qoftë se do të ishte një socialist, i cili ka kontribute, ka Partia Socialiste kontribute sa të duash. Ndër gjithë këtë armat, është gjetur një person që njihet si një njeri protestave. Pastaj njeri që nuk ka punuar në administratë dhe që fillon punën në ministri, por mua domethënë varet se çfarë modeli do zgjedhin shqiptarët dhe nuk këtu nuk do rrysh, shqiptarët do zgjedhin vet. Por jam ke kjo kulturë e cila nuk më pëlqen, gjithmonë e kemi thënë, të rinjt, edhe kur ushëm diktatura, të heqim mirë këta ata, pleqt, fakt ata si ishin pleqt, ishin të rinjt që ishin plakur, ishin partizan, që kishin hyrë e kishin ndëjtur gjatë. Morën këta të rinjt tjerë, u plakën dhe këta. Ta një të marim sa të rinjt tjerë, t'i shofim. Nuk bëhet me prof Shalqini sa herë që e merë. Haruan Pavarën, është dhe Zoti Bojaxhi? Jo, nuk është Zoti Bojaxhi vetëm, është Gjergj Bojaxhiu, është Azan Guri, është Arben Tafaj që kandidon në emër të një force politike, është edhe po në emër të një force politike, Dimitër Muslija, që kandidon për Kristian Demokratët. Unë, personalisht, nuk kam asë gjë kundur për kundrasi. Do më të kam thënë dhe Zotit Sazan, që nuk duhet këtë frikë asë njëri, qofë se ndjehet i fuqishëm, qofë se ka dhe alternativë. Ka njerëz që nuk duan asë njërin asë tjetërin. Letë shkojnë
votojnë njërin ose tjetër kandidat, dhe le të mësohemi, domethënë nuk është rasti, unë nuk mendoj se këta do të jenë peshë e rëndësishme për Tiranën, po në fund fundit le të mësohemi që janë edhe të tjerë. Në këtë rast është një fenomen që jo gjithmonë është i qartë. Për zotin Sazan mendoj që është i qartë, ndërkohë që për kandidatët e tjerë duke ditur që se Sazan Guri vjen e jep alternativë. Ndërsa këta të tjerë janë duke bër paktën bojaxhiun që shoh, është duke bër atë që duhet bënim ne analistët. S'është bër kjo, s'është bër ajo, ja shifni këtë, ja shifni atë. Që është në pozicion analist i mirë, shumë mirë, edhe ai provokon opinionin, nuk mendoj se asnjë nga këta ka shanse për të fituar. Po le të jenë si alternativë, le të dëgjohen. Le të dëgjohen dhe ndoshta në zgjedhjet e tjera le të dalin pole dhe forca të tjera, ide të tjera dhe me qëndrime të tjera që në fund fare të mos jenë kaq sigurt ta që hyjnë të mëdhenjtë. Nuk kanë shanse për të fituar, por ndoshta mund favorizojnë një palë. Mund të marrin rasti i të ndjerë Dysni Milloshi për shembull, që mori vota. Shiko, nuk do të ndikojnë vetëm këta të dy. Për shumë, unë mendoj që në Tiranë do të ketë pjesëmarrje vogël votimi nga mungesa shpresës. Nga dyshimet mëdha që kanë njerëzit, dilemat, dy krave politika. Se thash, ke pjesa e zotit Alim Kosova, mua më shqetëson fakti që kandidati ka shumë më tepër, shumë më përpara në sondazhet sa partia. Ndërsa ke rasti i Velijaj dhe shekundërta. Do më thënë, në rastin e zotit Velia, kanë vetë socialistët goxha rezerva ndaj kandidatit. Nuk po flasë edhe për Lusein, që është kapitull në vete, po që këto janë më sakt gjëra që merren vesh në për ambiente jo publike. Si do të ndikoj faktori Lusei? Faktori Lusei, nuk e di. Unë nuk të flasë dot, sepse fushata që po bën Luseia, pak të teknikisë që kam parë, është fushat e përsosur për objektiva dhe termat e veta. Është, qofë se do të pyesim panelin këtu dhe jashtë këti paneli, qa ka thënë LSI-ja, të gjithë do të themi direkt, punësim, ajo që i dhem shpirti shqiptarve, edhe janë ato aksesorët, shërbime, tjera, tjera, do më thënë që ne jemi të mirë. Dhe nuk ka qenë agresive në fushat që votoni këtë kandidat, ky është i keqë, në qofë se ka një fushat që mund të quhet pozitiviste, për që qonë strikt ujnë më lirë në saj, nësë që është fushat e LSI-së. Qëndrojnë si pas jush pretendimet e zotit Doshi që LSI-ja po punon kundër kandidatit Parti Socialiste? Po ta dia, do të kisha knajsin, të kisha ekskluzivitetin, të thoja. Nuk e di, do më thonë, të bëj një koment për një gjë që e ka thënë një deputet, aq më tepër që atë deputet të majtët e kanë dëbuar kështu dhunshëm, edhe që ka dalë edhe me vendime gjykate që s'kishte të drejtë e tjera tjera, që më duhet mua të them që ka drejtë këtë rast. Artur, për të kaluar tek Durrësit, është ta? Morëm gjatë me... Cilë është pyetja? A qëndrojnë pikërisht ato pikat e forta dhe pikat e dobta që ke bërë para një muaj? Dhe, ka një ndryshim të kanë e listës që ke bërë para një muaj? Dhe të kthejmë në Durrës. Si që thashtë edhe më parë, fushatat tashti ka filluar të hy në rjedhën e vetë. Pra që të ndjehet si fushat. Si që thashtë edhe më parë, ajo pjesa tjetër ishte si për nxehje, si për ngrohje motore. Tashti ka hyrë dhe tashti po shpalosen më mirë, po shohim më mirë vizionet, po shohim më mirë përparimet që kanë bërë kandidatët të dy krave, po shohim kontaktet që ata kanë në bazën, si në qytet ashtu edhe në fshatrat të cilët janë bashkangjitur bashkisë së Durrësit, dhe që pak a shumë tabloja e fushatës është ajo që kemi parashikuar, kemi një kandidat të majtës ose të lancës për Shqipërinë Evropiane, që i quajnë këta ASHE-ja, që është një kandidat potencial, që ka një entourazh të madh që e mbështet, ka një grup fuqishëm biznesi që ka interesa që është vënë në shërbim të tij, kuptohet brenda ligjit, sepse atë që shohim po themi. Kemi një sasi të konsiderueshme të punojësve të administratës që shprehen hapur për votën ndaj tij. Kemi kontaktet e tij të para me fshatin dhe që më duket se ato unë kam thënë dhe në emisione të tjera që është filluar të dalim takimet. Ne kemi filluar herët ta diskutojmë fushatin, kemi qenë shkurt. Pra që atëherë kemi filluar të ndjekim më pas hapi.
Unë thash që atëherë që Dagull ka ndërtuar struktura paralele me ato të partisë, që atëherë kam thënë. Pra ka marrë specialistë dhe i ka futur në punë veç. Pra ka grupe mediatike që s'kan lidhje me partinë. Ka grupe specialistë që s'kan lidhje me specialistët e partisë. Për fshatin, për qytetin, për turizmin, për agrobiznesin, për kanalizimet, për rezervuaret, për gjithë mënyrën, pra ai qysh herë dhe përcaktoi këtë, duket ai ka pas garanci për rizgjedhjen e tij në krye të partisë, për të kandiduar për herën e tretë dhe që zgjodhi element që e njohin, pra agronom, fermer, të cilët kanë qenë dikur drejtorë bujësie, për që sot janë përkushtuar punëve të tyre në përfshatra, dhe të gjithë këto i kanë dhënë një ndihmë të shmueshme, dhe po të veshë artikulimin e vendgjushit. Për zhvillimin e fshatit duket një artikulim specialisti. Pse? Sepse ka filluar që në shkurt ai. Dhe unë njoh me emra ato djemtë që po punojnë për t'i treguar atij se ku i dhën fshatit. Për shembull, dje flet për rezervuaret, mënyrën se si ata janë bllokuar, pse janë bllokuar, mënyrën se si do funksionojnë. Njëri tjetër flet për 240 km kanalizime, kanale vadice, të cilat janë jashtë funksionin që do t'i reaktivizojë. Njëri tjetër flet për mënyrën se si duhet funksionojnë serat, se çfarë ndihmësh duhet i japë bashkia lidhe me marrëdhënien që ai do të ndërtojë me to për taksat vendore etj. Lidhje që kanë me për nevojat që kanë ato për rrugë parsorë, dytësore, për parcelat që lidhen me rrugë etj. Pra, është i inkuadruar mirë, është njeh mirë problematikën për sa i përket ndërtimit të shkollave, ku duhen ndërtu shkollat për që të mos vujnë fëmijët e fshatarëve, pasi ka fshatra që i dërgojnë me kilometra larg banesave të tyre për të mësuar. Pra ky këto ishin ato avantazhe për thonat edhe. Kto i ka avantazhe dhe dyta, pastaj avantazhi edhe i madh është se qofse gritës do t'i duhet për vet pozicionin që ajo ka, që të flasit do ta bëjmë, pra do bëjmë këtë, do bëjmë atë, do bëjmë atë. Ky thotë kemi bër. Dhe realisht qeveria pra dhe bashkëpunimi me bashkinë ka hedhë një sasi të konsiderueshme, ka dhënë goditë të forta ndurës me projekte të prekshme, të ndjeshme që komuniteti shërbejnë dhe që patjetër që do shpërblejmë në vota. Për shkak se është siç thash rruga që lidhet me kjo që bëjmë ne, pra është rrugë, një arteri që kushdo që vjen bën turizëm, tu vjen lart, merr ajër të pastër, shikon detin, pra shikon, pra e kishin harruar Durrësakët që mund të hypësh kjo vila, që edhe të shohësh Durrësin. E kishin harruar këtë, se kishte vite që kishte probleme infrastrukturore, probleme ndriçimit, gjë që u zgjidhën. Kemi rrugën paralel me portin, është një rrugë mrekullueshme strategjike që do ndihmojë shumë banorët e Durrësit të shëtisin, sepse ka pedonale, të shkojnë në linjë me biçikletë, pra të bëjnë ciklizëm, të ikin në plazh shumë rehat, me fjalë, pra ta anashkalojnë rrugën e Dajlanit, këtë rrugën. Pra kjo është funksionale, rruga që lidh, që çon knetën, që lidhet mbi kalimet, del në pleva, pra ka disa rrugë që çojnë në plazh. Pra kjo është çirim dhe nuk ka se si kjo më shpërblehet. Pra gjithë do janë, nuk po flas pastaj për në kalimet të ora Dajlanit apo tek plepat, që është një formalitet tjetër, një hapësirë tjetër. Janë tetë rrugë në zonën e Porto Romanës, pa përmendur dy që janë duke përfunduar, por që ishin vepër e kësaj bashkie. Dhe s'do t'i atribuoj, por që po përfundojnë, është rruga që lidhet direkt me tankerat me Porto Romanën, është një rrugë e madhe dhe janë tetë rrugë pas së paralele që krijojnë linja kapilare me zonën e Shkënedhës. Pra gjitha këto janë avantazhe që vendgjushi i ka, sepse i kthej vetë qendrimi i tij në pushtet dhe projektet. Plus e ndihma e madhe që i ka dhënë qeveria qendrore Durrësit në këtë rast. Kemi këtë projektin që këto i quajnë Sfinks, si për që është një Cape skuar që i thonë këtë bashkisë, është një atraksion shumë i mirë për ato që duhet të bëjnë turun, kam shku dhe kam shiju, është shumë i bukur. Dash për ato që duhet të bëjnë vrap, dash për ato që duhet të pushojnë, dash për ato që duhet të sodisin detin, dash për ato që duhet të kërkojnë gjuhën pesh. Pra është një dhuratë që i bëhet qytetit. Pra të gjitha këto bashkë janë avantazhe. Pra vendgjushi flet me gjuhën e projekteve që është një avantazh i madh kësaj kandidatës. Pastaj për të vazhduar këto tjerat, unë kam thënë edhe një tjetër pse i përsërisim nuk bëjmë gabim. Fushatës së Gritës nuk i vjen era Durrës. Pra ato që strategët, shoqëruesit, ato që shpërndajnë informacionin e Gritës nuk janë nga Durrësi. Pra ne na vin ato se më sot do t'i hapë tuon këto e-mailet me emra që unë si njof. Por dhe që shky, o këtë kanë nga Tirana. Nuk e njofin dot, ata që vinë nga Tirana, do sish nuk njofun Tirana si që një fërmire. Me për pavarësisht e Tirana është kërë që dhe jonë jemi avrë, po halët se ku i piko që tja, i din ta. Kështu që dhe kjo, vëndësit mërë dhe specialistët Durrësit, urbanistët Durrësit, gazetarët Durrësit, fermerët Durrësit, përnar, biznesmen të agrobiznesit, ti merret ti ndryshonin rrugën, ti ndërtonin strategjinë. Kjo ka zgjidhur një strategji që edhe ky është një dizavantazh
i saj. Pra duko, plus pastaj, unë kam thënë dhe herë tjetër, ajo është një vajzë artikuluar që ka studiu, por është e mirë për fushën pedagogjikë, është teoricene. I mungon sensi praktik, mënyrën se si e komunikon me auditorin, është një mënyrë e vështirë për ta kuptuar. Ajo duhet të thjeshtojë gjuhën me fjalë. Pra ti thot gjërat në mënyrë që ti kuptoj edhe ai që ka 8 klasë shkolle dhe ai që ka marru universitetin, ta kuptoj mirë se ku çfar ide, çfarë strategji ka ajo. Gjuha sa është gjuhë e katedrave, gjuhë akademike, me fjalë që nuk do të ndihmojnë. Edhe ato që i bëjnë strategjin, që i thonë të thotë te po atë, kanë arritur që të kultivojnë tek ajo atë ndjenjë që ajo nuk është një femër agresive, një grua agresive, është një grua që ato e ka pas kopertuar për të paraqitur në mediat e Tiranës një grua e fortë që do të punonte politik, por që tashmë e ka hequr atë rrobë dhe marrëdhënia me qytetarët është më e butë, më njerëzore, është më e kontaktuar më afër njerëzve, por që kjo ende nuk e ka krijuar atë profilin e saj që t'i krijojë besueshmëri qytetarëve dhe banorëve të Durrësit, tashmë nga Durrësi deri në Nishëm, nga derdhja e Projta Gajt deri në Ketrodonit, që kemi të bëjmë me njëri që ditë bëjë ndryshime, që është e denjë për ta zëvendësuar vendgjuhën, për të marrë përsipër menaxhimin e një qyteti kaq të madh, me kaq resurse, me kaq interesa për biznesin e për gjithë tjerët, që sepse Durrësi është për mua shumë e rëndësishme se Tirana, tashmë që ka 48 kilometra vjerore, ka fashat e dyta, treta shumë të mira për të bërë biznese, nga më të ndryshmet, për të bërë hipodrome, për të bërë, sepse dihen ato intencionat që kanë biznesmenët e kryeqytetit për të kapur Durrës, ajo pak kanë kap llogma, por që me ardhin e gridës ato do jenë më agresiv për t'i marrë, sepse, si që kam thënë, grida ka ikë shumë e re nga Durrës dhe gjithë aktivitetin politik, akademik, biznesin e ka ushtruar në Tiranë. Durrës ka vetëm kujtimet e rinisë hershme të gjimnazit dhe kaq. Pra gjitha këto e bëjnë atë të pabesueshme, plus do t'i shtoj edhe që t'i lejë rrallë shokve, flasin që ajo Durrësi është një rreth maskilist, kam thënë edhe herë tjera. Pra nuk i pranon me shumë fshisim femrën në dhëqe. Dhe thënë edhe herë tjera, nuk dim të ketë pas Durrësi në herë kryetare komiteti ekzekutiv siç ka qenë atëherë femër. Nuk dim të ketë pas drejtoresh porti femër. Nuk dim të ketë pas drejtoresh kurudhë femër. Nuk dim të ketë pas drejtoresha kryetare kooperativash femër, ato të mëdha që me kemi pas në vënde minore, jo ke trektie, jo ke këto vënde, po ke vënde të mëdhajt, Durrësi s'ka pas kur në historinë e vetë femra. Dhe thamë që i dhe kësa radhe nuk besoj se do bëjë për ashtim, për të besu një bëshki, ka i të nësishme, i njeri ju pa eksperiencë, fushën e menagjimit të pushtetit dhe ndohë. Altin, a me dole që të dathuje këtë mentalitet Grida Duma të këtë Durrësakët, që të vendos një grua në këtë bashkës? Grida nuk është si gjithë femrat e tjera. Grida është një personi veçantë, një prurje e re interesante në politikën shqiptare, këto 25 vjet do thoja, e cila gëzon një karizëm edhe tek femrat, është shumë e vështirë që femrat gëzojnë karizëm tek femrat, do të pëlqejnë nga femrat. Grida hyn ke persona që ka krijuar një pëlqyeshmëri veçantë shumë edhe tek femrat. Është një person që ka hyrë në politik duke krijuar profilin e saj dhe është krijuar si një personazh i veçantë i cila nuk mund të ketë asnjë krahasim me asnjë femër tjetër, jo thjesht duke e thënë kuptimin më të mirë të fjalës, por edhe kuptimin normal të fjalës. Domethënë, është një person i veçantë, që do thotë dhe kriteret kur ne përdorim ke Grida funksionojnë pak ndryshe. Grida është një person i cili në mendimin tim ka arritur që të ngjisë në Durrës, ka arritur që të fitojë atë që quhet simpatia e Durrësit dhe të qenë durrësake ka qenë fytyra e saj reale në të gjithë komunikimin publik që ka pasur me Durrësin. Shkëputja e saj është një shkëputje pozitive profesionale, pasi i dha mundësi që të ketë një mundësi që të ketë një ngritje edhe në nivelet e duhura që kërkon Durrësi, sepse pikërisht vetëm nëpërmjet këtij stazhi Tiranë do ta quaja mund të kthehej në Durrës pikërisht me këto ambicie. Dhe do thoja që në fund fare Grida me Vangjushin ka një distancë ekstreme, si në kuptimin e simpatisë, si në kuptimin e cilësisë, ashtu edhe në kuptimin profesional. Fjala lodhur që përdor Rama për shkak të paralim Kosovën Tiranë që shpjegoi shumë mirë Armiri, në rastin e Gjushit, Gjushi është vërtet i lodhur, jo se është i lodhur, po sepse është i konsumuar. Që thotë Gjushi është tamam një kryetar bashkiake i konsumuar, pasi njerëzit e provuan në 70 vjet, e provuan në Kurriz dhe e vuajtën në Kurriz. Sa po përmend një rrugë që vjen këtu lart te Kodra, unë jam i bindur që kur u bëjë rrugë qytetarët e kësaj zone dhe të gjithë ata që provuan dhe përvojnë për ditë kërë rrugë, nuk e lefdërën Gjushin, për e malkojnë. E malkojnë që ka e që këtë mundësi 8 vjetës. Është një rrugë e thjeshtë, një rrugë që nuk kanë e kosto të lartë, nuk hynë ke rrugët e shtrenda, nuk hynë ke investimet e mëdhaja, hynë ke rrugët që kanë vëmëndje njeriun,
dhe që kanë vëmendje të qytetin. Është tamam rruga simbole e Dakos, i cili priti 8 vjet për t'ia bërë dursagëve, si shumë gjëra tjera që ja u la pa bërë 8 vjet, të cilat nuk janë të shtrenjta, nuk janë ato investimet e mëdha, të cilat nuk janë probleme që kanë të bëjnë me mungesë parash, por janë me mungesë vëmendje të qytetit dhe qytetarëve. Ne njohim shumë mirë këtë zonë, kjo është një nga zonat me intensitet shumë të lartë banimi, por dhe me mundësi shumë interesante atraksioni turistik. Po vija sot këtu dhe pash më shumë të këndshme se si kur kemi pirë kafe para se futemi në emision, kishte ka shumë njerëz që e bënin dhe në këmbë dhe me makinë të rrugë. Ishte kthyer prap kodra në qendër të vëmendjes. Si ç'është kjo kodër, është gjithë dursi. Ka shumë zona të lëna më njëan për gjëra të vogla. Dhe këto arsyet e gjërave të vogla që lënë më njëan janë më të pafalshmet. Që tregojmë pse është i konsumuar Vangjush Dako. Është i konsumuar sepse ka braktisur këtë qytet me vite. Ka parë vetëm interesin e grupeve të biznesit, ka investuar vetëm aty ku kishte betonin e tij apo betonin e grupeve të tjera të biznesit për dhënë leje ndërtimi, për bërë pallate private dhe ne kemi parë dursi sa monstruoze për me ato supergjigantët pranë portit, pranë bashkisë, në plazhin e dursit se si po pushtojnë rërë, si po mbytet ky qytet nga ndërtime absurde, të cilat fare mirë mund të bëheshin me sa standarde. Domethënë, unë nuk jam kundër, unë nuk ke njerëz që janë kundër ndërtimeve. Unë nuk ke njerëz që janë pro ndërtimit të duhur. Besoj shumë që ndërtimi duhet, por më shumë se duhet ndërtimi, duhet të jetë ndërtimi i duhur. Dhe Gjushi ka qenë pikërisht personi i cili bën ndërtimin e gabuar, dhe rruga e Durrësit ka qenë rruga e gabuar që ka ndjekur kaq vjet. Dhe nuk besoj që u korrigjua Gjushi tani dhe do bëj rrugën e duhur. Koncepti është që grida për Vangjush Dakos është tamam nevoja që ka ky qytet për të marrë frymë me atë qytet që po mbytet. Është nevoja që ka ky qytet për të pasur një drejtim krejtësisht të ri, nga një qytet i cili nuk ka ku të shkojë më keq. Dhe unë kam shumë të vështirë të besoj që Gjushi të dalit para publikut dhe thotë më falni, gabova 8 vjet, bëra këtë të keqe, bëra këtë të keqe, këtë të keqe, kisha rrugën e gabuar, tash do bëj rrugën e durr. Nuk e thotë Gjushi këtë gjë. Të paktën të fillonte tek kjo autokritik që unë 8 vjet e shkatrova e çova në grop këtë qytet, tash do ta nxjerr nga gropa. Gjushi nuk e thotë dot këtë gjë, thotë sa mirë kam bërë. Dhe pikërisht në këtë rast është më besueshme se sa një kryetar bashkisë Vangjush Dako, pasi kryetari do të jetë tashmë Edi Rama, dhe sheh që nuk është i Dakos, është i Ramës, përballë një kryetari bashkisë që do të jetë dursakëve, jo e Lulit Bashës, jo e Bashkisë Tiranë, jo e Partisë Demokratike Tiranë, por do të jetë e dursakëve. Në këtë kundërshtrim unë e shoh si një kandidate që mund të sjellë një frymë tre. Pikat e dobta, mbani mend që kemi diskutuar. Fatkesisht them që pikat, gjem? Jo, absolutisht. Vjen keq ta them që pikat e dobta ngelen. Defektet e fushatës gridës duken disa detaje që kanë lidhje me mënyrën si menaxhohet puna. Ktu kanë ca rrobë nga Tirana, të cilët sinqerisht kanë penguar atë pjesën e angazhimit më cilësor dhe më të motivuar dhe më dashamirës të partisë lokale, në kuptimin e qytetit. Unë shoh një problem shumë të madh organizativ brenda Partisë Demokratike. Për shembull, disa njerëz që kanë pushtet në fushatë janë persona të cilët përpiqen të izolojnë sa më shumë raporte kandidatit me qytetin. Dhe në konfliktet e vogla të përditshmërisë asaj që quhet normale në çdo fushatë, në këtë rast ne kemi përballë një situatë ku përzehen vazhdimisht njerëz, majnë larg, nuk i lejohet qytetit të jepë rol. Ky qytet qytetarësh, ky qytet që nuk ka militant, ky ka qytetar që janë aktivizuar, janë aktivistë qytetar brenda partive. Është tipike e Durrësit kjo. Domethënë Durrësi dallon nga qytetet tjera sepse nuk ka atë militantin e verbër. Ka qytetarin të aktivizuar në politik, në parti. Dhe unë shof një mungesë të raportit të kandidatit me qytetarin aktivist. Janë këta tipa që kanë nga Tirana, cilët kanë kryuar më shumë shernaj se sa aktivizim të qytetit. Një defekt dyti fushatës, si më në kam thënë dherën e kaluar, ka qenë fakti që këto figurat e rëndësishme të partisë shoqërojnë gridën, gjithas ka nevojë fare për ta. Ata më shumë prishin punë se ndreqin punë. Elementi i tretë që un kam thënë ishte ke idea projekteve etj. Shoh më pak, shoh edhe më shumë atë që thash, dhe kjo është pikë e dobët, një grit që rrim me ata specialistë të Durrësit dhe që bë forume me ta, takime me ta për diskutuar dhe për të rrahur. Un sinqerisht jam një nga ata personat që nuk besoj ke projektet e mëdha, un se altim, un besoj ke menaxhim i vogël, ka i besoj. Që do thotë un besoj ke një kryetar bashkë që menaxhon mirë punën. Këto projekte mëdhaja e tjerë të dalin rrugës dhe bëndë shumë të mëdhaja, por duhet të jenë naturale, duhet të vinë nga vetë nevoja, jo për fushata. Çfarë projekte si shef fushatë mëdha, përfundojnë gjithmonë o projekte që s'bën fare, ose projekte të gabuara, sepse nuk janë menduar mirë. Unë të doja një kryetar që thotë, unë nuk do bëj asnjë gjë të madhe, por do bëj një gjë më të madhe nga gjithë, do mbledh, do bëj një takim të madh me qytetin, do punoj 6 muaj me ta për të konceptuar një 100 vjet të ardhshëm.
në mënyrë që të mos bëjë dhe unë vetëm tanis, por jo të jap vulën që do bëhet. Në mënyrë që ajo që do të bësh të vijë si nevojë e vetë qytetit për ta nxjerrë vetveten në dritë. Këta liderët e mëdhenj që do ndryshojnë botën, këta kanë vërtetuar në gjithë historinë që nuk e ndryshojnë botën, ndryshojnë për keq ose po ndryshojnë për keq ose s'bëjnë asgjë. Dhe un besoj që sa të flasim për projekte të mëdha, do ishte më bukur që të flasim me qytetin, çfarë nevoja ka qyteti dhe të krijojmë mekanizma, instrumenta nesër në bashki që pikërisht këtë nevojë që ka ky qytet për të zhvilluar, ta kanalizojnë drejt zhvillimit. Pra ka nevojë për menaxher të mirë, për administratorë të mirë që japin drejtim dhe jo për projekte gigante. Ka një defekt kjo historia tani, që u tha edhe në fillim të debatit, qyteti dhe fshati. Të bashkohet qytetin dhe fshati është shumë e vështirë. Unë besoj që premtimi më i mirë që mund të jep Tegrida për të bashkuar qytetin me fshatin, do të ishte krijimi instrumentave të menaxhimit. Projekte mdhaja, ujësjellsa dhe këto janë prava. Unë e di pse nuk i besoj, se nuk janë projekte që varen nga vullneti i Tiranës, nga vullneti i kryetarit të bashkisë. Këto janë projekte të cilat vinë si nevojë strukturore e shumë hapësirave që bashkohen në mekanizma të rinë, në bashkëpunim institucionale ndërkombëtare, bankën botërore, fondet gjermane, ministri i financave, pra gjitha gjërat bashkë që prodhojnë pjesë pikërisht ato që quhet nevoja strukturale e sistemit për funksionuar. Po të bësh mekanizma të mirë menaxherial bashkiak, bën dhe kanalizimet aty kur duhet dhe si duhet dhe me shpejtësinë e duhur dhe në kohën e duhur, sa nuk bëhen fare se është herë dhe do bëhet pak më vonë, por mbi të gjitha menaxhohet me një qytet. Unë nuk e shoh fare asnjërin nga kandidatët ende premtimin thelbësor të kësaj fushate, që është si do krijon mekanizmat e mirë funksionimit bashkiak. Pra si do menaxhohet kjo bashki nga brenda? Pra si do krijon instrumentet që dhe qyteti dhe fshati, edhe turizmi dhe biznesi, edhe porti, edhe industria, të gjitha bashk do të vënë në një harmoni që do të sillë një zhvillim. Si do të krijojnë këto mekanizme bashkiak për të ndaluar të keqen dhe për të çuar drejt së mirës? Dhe sfida më e madhe që ka dhe Grida dhe Vangjushdako në këndvështrimin tim është t'u japin qytetarëve dy propozime, secili vetin, se si do menaxhohet nga brenda bashkia. Kush do të jenë këta bashkiakët, si staf, si menaxhim, si grupe interesi, si marrëdhënie qytetare, si grupe ekspertize, si mekanizmat e bashkëpunimit dhe të komunikimit, transparencës etj., që do krijojnë një bashki funksionale. Kryetarët e bashkisë nuk janë as zot, as mesi, nuk janë magjistar, kryetarët e bashkisë janë administratorë. Dhe administratori nuk mund të flasë për projekte sikur është Rockefeller që do bëjë çuditëra, por s'do të flasë as si mesia që do ndryshoj detin dhe rrën. Do të flasin si administrator të një makine të madhe që është bashkia, se si kjo makinë do arrit të mirë funksionojë fillimisht. Pse funksionon mirë bashkia Durrës? Po të funksionon mirë bashkia Durrës, Gjakos kishte nevojë fare të lodhësh për fushat. Por nuk funksionon mirë dhe qytetarët e vuajnë kurrizën e tyre, pa dhe kanë këto halle Durrës dhe ky Durrës prandaj po shkon po kështu, siç ne e shohim përditë. Ajo që do thoja është sfida më e madhe që ka sot Grida dhe Gjushdako, është të bindin qytetarët e qytetit Durrësit dhe të zonës, jo të tradicionale që kishte qyteti Durrësit deri dje me bashkinë e djeshme, por me këtë terren, pra edhe zonën rurale, apo edhe zonën suburbane, apo edhe zonën e plazhit, që është një zonë specifike, që nuk është as suburbane, as rurale, po është qytet, po nuk është tamam qytet sepse është zonë krejtësisht turistike, ti bindin qytetarët, do krijojnë mekanizmat e duhur bashkiak administrativ. Kam përshtypjen se këtu kanë të dy pikat dobta, dhe njëri ka pikën e dobët të garantuar se ka provuar 8 vjetë, kurse Grida e ka endet pa artikuluar, dhe unë i bëj apel nga kjo emision, se jam i bindur që kjo televizion këtu ka një shikueshmëri shumë të lartë, dhe unë nga hera kaluar kam gjetur shumë i habitur se si kishte pas ka shikueshmëri debat që kemi pasur me zotin Artur Korriku, për faktin që t'i bëjmë thirrje, të dalin qytetarëve para të thonë, kush do të jetë instrumenti i administrimit bashkiak? Edhe e dyta, kush do të jenë administratorët e vegjël të këtij ngranazhi të madh që do shtrihet në gjithë. Pra duhet dalin me staf, duhet dalin me skuadër. Unë do vit të menaxhoj, po kush do të jenë njerëzit? Duhet dalin nga 20-30 emra që do t'i kenë nesër si garancia ekspertizës lokale që do të drejtojë si drejtora, si administratora, si personat kryesorë që do të menaxhojnë këtë makinë, që është bashkia, dhe e dyta të tregojnë se si kjo bashki do të ketë një raport harmonik pozitiv për të zhvilluar edhe bujësinë e turizmit,
edhe industrinë, edhe zhvillimin urbanistik qytetit. Asnjëri s'e ka bërë dhe unë këtë presof kanë ty. Shpresoj që ti marrë parasysh këto sugjerime që sa do të bëj. Kështu polemik më shoqë. Ishte gjithë kohës po hus në disa raste të gjithë zonë gjoxhe. Jo, mënyrën se si e koncepton Altini, mënyrën se si funksionon dhe në shumë pika ne bashkohemi bashkë, sepse është një terren i ri që vlen për tu eksperimentuar, për tu pasur si do funksionoj, sepse është një eksperiencë që ka munguar këto 25 vjet. Kështu që natyrisht që ajo e panjohura do bisundoj fillimisht mënyrën si do merret administrim gjithë këtë territor, si do menaxhohet gjithë këtë territor, si do harmonizohet toka e qytetit me tokën e të gjitha dhe zoti përsëri. Pastaj kanë pas kishë një çështë të diskutuar. Ndoshta mund të jetë ndër qeveria ka menduar për instrumentet për ato drejtoritë që do merren me inventarin dhe me mënyrën se si do të inventarizojnë gjithë këtë zonë e madhe. Nëse unë dëshiroj të bëj një polemik të vogël Altinit shumë miqësore, lidhe me ato projekte të famshme. Duhet të them vetëm një shembull për mënyrën sepse disa gjëra edhe më vërtet nuk kanë shkuar mirë. Kjo jo për fajt stafit bashkisë të Gjushit, sepse po ti llogarisim nga 8 vjet, pushtet 6 vjet ai ka kaluar me qeverinë demokratike dhe 2 vjet i ka kaluar me partinë që e ka kandiduar. Pra 6 vjet e ka pasur artifica dhe pengesa, cilët e kanë penguar atë zhvilloi projekte. Për shembull, nuk po marr vetëm rrugën paralel me portet. 4 vjet është bllokuar nga këshilltarët e Partisë Demokratike bashkë me DLSI-s, se ishin në koalicion me njëri-tjetrin dhe nuk i jepnin lejen për të bërë, po kështu dhe zyra urbanistike kishim dhe Ardian Mukën që para aty, ja kanë bllokuar në mënyrë konsistente atë. Aty ka qenë tabela qysh në para 4 vjetësh, tabela që ishte vendosur për të zhvilluar rrugën, fondin, firmën zbatuese, u bllokuan, nuk jepshin leje. Gjë e krijoshin konfliktin midis portit dhe Kurudhës, sikur njëra pa nuk lejonte tjetrën, njëra thotë nuk lejoj që të lëvizën traversë, tjetra thotë unë nuk lejoj që të hyet pa këtu sepse ajo rrugë preku diçka ke gardhi portit, dhe që ja si u zgjidhën gjërat me pas në 2013-s. Para ka qenë një bllokim politik i një rruge, një projekti shumë i dobishëm që qytetarët e Durrësit kanë filluar të ndjejnë shihen, po ende jo plotësisht sepse ajo ende nuk është funksionale. Sepse po vizoheshin, po bëshin, por që kanë kaluar në mënyrë të veçantë biciklista, njerëz që kanë dëshirë të merren me sport, kur u hap rruga e provuar me makina etj etj. Pra, jo gjithmonë ka qenë neglizhenca e stafit, por ka pas edhe problematika të tilla. Plus me sa do të them që para 3 vjetësh 2 milion euro bllokuan në thesarin e shtetit nga buxheti i bashkisë për problemin e nuk e di çfarë pagesa që ishin, pra ka pas pagesa të tilla që nuk e kanë lejuar zhvilloj projekte. Kjo është vërtetë. Altin dakord me jo drejtën që do kujtohet faktin që sugjerimin un jam një nga qytetarët part-time Durrësit se urrin plazh një pjesë të kohës time. Aty kam një banesë ku e shfrytëzoj për pjesën e relaksit dhe kam parë me sytë mi që kur ka ardhur pushtet deri më sot që s'ka pasur kur vullnet për ta bërë punën përveç se kujtoheshin fushata për të bërë aktiv. Që do të ishte një kryetar bashkie që punon vetëm me fushata, pra një 4 vjet dhe po çohesh një 4 vjet dallohet që ka dhe kryetar bashkie që Dako, se gjatë 3 vjetëve përpara zbohet fjalë që ekzistoi njëri në këtë qytet, përveç se kur shef kulla private ku këtë e ka dhënë leje Dako. Dhënë Dako njife 3 vjetë si person që e pleje ndërtimi dhe një vit që vjen për të nëshëritë, që është fund fare sa për fushatë. Elementi dytë që të thoja që shumë rëndësishme ka të bëjë me faktin që kjo mënyrë si është administruar kjo bashki, me kaq e vogël dhe sa probleme pati, me ndo të japësh Dakos më shumë se kaq. Armir? Përsa i përket fushatës... Ndoqe të dy... Jo, unë ndoqe, normalisht edhe kam qenë... I kam ndjekur edhe në vimësi. Do më thënë, zotin Dako e kam ndjekur si gazetar, kam pare curin, edhe zonjën Duma e kam ndjekur, po ashtu si gazetar, po edhe si aktiviste, edhe si kolege në i farë mënyre, edhe si politikane. Përsa i përket, zotit Dako, unë kam bërë disa fushata edhe në Durrës, si gazetar, si këshiltar, si doni ju. Përsa i përket, fushata zotit Dako, unë personalisht po isha në stafin e ti, do t'i këshilloja të mos ndryshoja asgjë, sepse ai do të votohet për këtë që është. Do të thonë, nëse do të kërkojë të bëjë një ndryshim në performancën e vet, në PR-n e vet, mendoj që do i bëjë të. Po përdor shumë si armë që këtë që tha edhe Turi që tash i kemi qeverinë do na japi projekte, gjë që po përdoret masivisht si një formë edhe shantazhi dhe blerje vote në gjithë Shqipërinë që shikoj se ne do financojmë projektet e tanëve. Jo vetëm Durrës, por në përgjithësi. Për sa i përket zonjës Duma, unë
kam bërë dhe një koment në rrjet social për spotin e zonjës Duma, po e marë këtë si histori për ta për të shkuar tek fenomeni. Deri kështu si gocë e mirë, ju e keni perceptuar si një akademike e tjera tjera. Paktën me sa e njof, unë ajo është një individ me formim, me kulturë, me azërgjevap, qytetare e tjera tjera. Këto gjëra nuk duhet t'i gjveshi dhe t'veshi një kostum stofi, për dalë me kostum stofi dhe taka në plash, ke si shka dalë në spot. Unë do më pëlqen dhe një spot spontan që merë dhe kur kam parë spot në Gridës, me një shami a la vite 70 Amerikanet, me flokët që a merë era duke dhe një skafi. Duke thënë, unë jam gocat Durësit dhe unë këtë qytet do t'a bëj këshu ashtu, sepse ajo është Grida. Dhe Grida nuk duhet vishet me këta që thotë turi që kanë ardhë nga Tirana, edhe që i bëjnë PR-in si pas manualeve të tyre. Grida është gocë Durësi, duhet tjetë vetë vetja, klitet me Durësaga dhe në qovë se nuk merë bashkin, të marri partin, bëj partin e Durësit. Mendoj unë. Dhe këte kam thënë, edhe me pronuncim në shkrim dhe më ka arës shumë mirë, kur përdoja ka vënë doktor Adim Kosovën, Grida Dumën dhe në firë zotin Ali Beaj, sepse kam menduar që edhe në qofë se nuk do fitojnë, të paktën do konsolidojnë strukturat. Po, kështu si marrë veshë, vinë me mallin porti, dhe me persona që, se normalisht mund vinë një figurë nga Tirana, po që është personalitet partinë e Tiranës, po kur vinë njërës anonim, dhe mi të gjitha, të që jam duke parë edhe në PR, më letë, do më thënë, nuk duhet i shqitur Durësit një gritë që sështë. Durësit mendoj, edhe ke pjesa feministe. Durësakët, gocat garipe, dhe njerëzit që janë vetë vete, kam përshtypjen që i duan se Durësakët janë qytetarë. E para. E dyta, të dy kandidatët, dhe jo të dy kandidatët, po të 120 kandidatët që janë në Shqipëri, bëjnë gafën e madhe që shpjegojnë projekte. Asnjëri nuk e di se çfarë do të bëhet, mëse nuk e di se çfarë do marrin inventar. Tirana është nga Zallbastari deri në Ndroq. Çfarë thotë do bëj rrugë? Sa buxhet do kesh ti për ato rrugë? Sa buxhet do kesh për ndriçim? Çfarë lloj ndriçimi do kesh? Çfarë projekti ka qeveria për të dhënë? Po Durrësi që shtrihet si thotë turi, shtrihet në hart gigante. Çfarë do bësh Durrësi ti? Po i the që ne do shtrojmë këtë, do mbulojmë atë. Nuk është kjo. Artini e shpjegoi, po edhe unë këtë po thoja kur nisa arsyetimin lidhur me bashkitë e reja. Në radh të parë, premtimi që duhet bërë qytetarëve është brenda kësaj periudhe kohe unë do të bëj bashkinë si koncept, marrën administrim të njerëzve dhe halleve të njerëzve. Pastaj duhet ndërtu projektet. Kush thotë që kanë projektin në dorë është gjeni ose ka pas llambën e Aladinit në xhep edhe e ka nxjerr momentin e fundit. Prandaj po them që paktën në PR që po shoh këto ishin dy miqësore si këshilla. Domethënë unë nuk kam emocione negative ose kështu, kam gjykimet e mia, vlerësimet e mia, por me që jam mik në këtë qytet po e rezervoj, por për Gridën kisha këtë këshill shumë miqësor që kam bërë publike më tjetër, dhe që kam këtë vlerësim, pra nuk është e Grida, ajo është 1/20 e Gridës. Grida që del me studentët nuk është Grida. Grida ka botu libra, Grida ka bërë debate, Grida ka folur për gjëra edhe të jetës përditshme, edhe për flokët e për sytë. Dhe besoj që gocat e Durësit, nënat e Durësit e duan sepse e ndjenjë që është goca tyre, jo që është pedagoge, jo që është një grumë stof. A mund të themi një gjë për Dakun, për PR-in? Tani, për sa i përket PR-it të Dakut, thash, unë e curinë e zotit Dakut kam ndjekur spot si gazetar. Jo, është proces zgjerimi ishte. Ja ato billboardet që jam duke parë, që janë copy paste fushatave të kaluara. Ishte pranishëm edhe kryeministrit, më thënë, në spotin elektoral. Po unë mendoj që Vangjushi nuk ka gjë për të thënë të re. Në sensin që, do më vjen Grida, jemi të gjithë kureshtarë. Vjen doktor Alimi, jemi të gjithë kureshtarë. Sepse vin njerës që, do më e provokojnë opinionin. Ndërkohë që Vangjushi është ky, nuk mendoj që Vangjushi du tjetë një gjere, nuk mendojmë që në 21 qershor, nëse Vangjushi fiton, do dalin nga guaska një tjetër personalitet ose tjetër personazh. Ky Vangjush është. Plus atë që thash edhe herë që janë duke propagandu që kemi qeverinë tash, kemi dhe që si thot Altini, nën kryetarët, kjo është e vërtetë sepse Rama thot projekti Rama për Shqipërinë. Pra, çfarë janë duke thënë sot? I trajton se nën kryetarë, domethënë, po, gjithë. Po. Është për Shqipërinë është shpallur projekti Rama për Shqipërinë. Dhe kjo është publike, nuk e thot Armiri. Domethënë në bashkitë ku
ai e dha mesazhin rilindja e qyteteve duke bërë investime sheshe, rrugë dhe gjëra të tjera nëpër disa qytete ku ishin të majtët, duke shpallur projekti Rama për Shqipërinë, projekti Rama për Shqipërinë. Gjë që në Durrës jemi duke parë këtë sheshin, që duket me sa ka marrë vesh edhe atë gjarprin mes e ka bërë nxënësi Ramës apo atë metalikun. Kështu që mendoj që edhe nuk kanë çfarë thon, po edhe sikur mos ishte kjo do thoshë do vazhdoj projektet. Se e bie që toj pasaj pse si bëre. Qofse do dalim me disa projekte të tjera, do thon si bëre. Sot ka Alibin, smla Fajna Kasaliu. Nesër do thoj që ato projekte apo i mbaron me qeverinë. Se edhe në Tiranë faktikisht, po dëgjosh të majtët, do vazhdojnë bulevardin e Paskuqanit, atë që nuk e mbaroi Basha. Po ato do bëjnë. Kështu që nuk është se ka ndonjë filozofi të re. Është ideja e tregu, dëgjova ditë zotin Velia që ke pazari i ri, natën kur mbaron tregtarët do e kthejnë në pikë rekreative që do han qofte këto rinia. Po është një projekt tashmë artikuluar të ky. Kështu që nuk mendoj se kemi në çudi. Altin, keni qenë aktiv në rrjetet sociale edhe për Bashkinë e Tiranës. Unë jam një person i cili njihem shumë në këto rrjetet e mediave sociale si anti-Veliaj, po ta përkufizonim në këtë fjali. Në sensin që kam që gjithmonë një kritik dhe mund të them që jam edhe kritiku i parë, jo i ti, po i gjithë ati grupi që e prodhoi atë njëri, që u e kam përsa gjithmonë, që kam qëtu gjithmonë Mafia Soros në Shqipëri, që flasë në 2003-ën dhe bilis po them dhe për kuriozitet, dy javë para se Leon Vilija të prezentoi para shqiptarëve në televizion në 2003-ën 15 mars, unë në 2 mars kam bërë një letër të hapur drejtuar situive dhe shqiptarëve që kujdes me këtë që po ndodh, se kjo është një plan politik që kërkon shkatërroj shoqërinë civile ta instrumentalizojë në favor politikës. Kanë kaluar 12 vjet dhe s'mund të thotë kush që s'është e vërtetë. Dhe kam thënë parë në Shqipëri dhe jam një kritik i përhershëm këtij grupimi që prodhoi Erion Velin dhe që sot është në pushtet dhe që Erion dhe Edi Ramën janë dy pjesët kryesore, dy kokat e kësaj mafie do të quhet. Po të vjen se dy koka gjarpe do të quhet, siç unë kam artikuluar. Koncepti qëndron që unë jam një person kritik sepse besoj që këta që kanë marrë Partinë Socialiste fillimisht morën shoqërinë civile, morën një pjesë të medias, morën pika kulmore të medias, morën grupet e interesit, think tankun, pastaj morën Partinë Socialiste, masi morën Partinë Socialiste morën Bashkinë Tiranë, morën pushtetin dhe tashmë duan të marrin edhe opozitën, po luajn brenda opozitës me njerëz të tyre për ta sabotuar dhe këtë fushatë. Unë kam artikuluar publikisht se si ata veprojnë pikërisht edhe për të qit komisionerët, për t'i bler, edhe për të sabotuar fushatat e tjera etj. Dhe ata synojnë që gjithë Shqipëria të ketë këtë pamje dhe janë tamam si dikur Partia Komuniste kur krijuar nga serbët në 41-shin dhe në 44-të asnjë se dinte kush ishin komunistët, dinin Frontin Nacional Shqiptar, por nuk e dinin se kush ishin, vetëm kur pa në Verhoxhën që u mori gjithçka dhe që në fund fare varet e deputetët e opozitës morën gjithë pushtetin dhe gjithë shqiptarët në jetën 45 vjet të kapur nga ky grupim. E njëta gjë po ndodh tani, po në skema më globale, më moderne, më të ndryshme që përkasin kohës, të cilët duan të kapin gjithë Shqipërinë. Dhe Dallgo për shkakun rastet Durrësit ka qenë një nga instrumentat kryesorë të përdorur. Unë mbaj mend 2007-ën kur do hynte Dallgo në lojën politike në Shqipëri, që gjithë fushatën e Dallgos e ka organizuar personalisht Endri Fuga, Arben Mazniku dhe vllai Erion Velis. Dhe Erion Velia që vinte njërë 2-3 ditë tek Dallgo për të menaxhuar fushatën. Këtë pjesën e imazhit e tjerë e tjerë. Domthonë kam qenë nga persona që e di me themel se si funksionojnë këto mekanizma. Ajo që do thoja është fakti që në rrjetet sociale ka një fenomen shumë interesant që ka një histori të vërtetë. Është një histori e shqiptarëve të cilët kanë një opinion të tyre publik dhe që komunikojnë publikisht me njëri tjetrin, po jo pozitive, negative, me sharje, me lavdrime, siç e mendojnë ata, por që është një mendim genuin, një mendim i vërtetë që u vjen njerëzve, siç u vjen. Dhe aty janë brenda 1.6 milion njerëz. Pra është një qytet virtual me 1.6 milion njerëz apo një fshat i madh virtual me 1.6 milion njerëz, të cilët e shohin politikën, fushatën, kandidatët në një sy krejtësisht të lirë, siç e mendojnë ata. Ktu shtohet ca nja 2-3 mijë profile të rreme dhe nja 400-500 aktivistë që paguhen nga partitë për të mbajtur gjallë orientimin e opinionit për katës, por në thelb është një fushatë e vërtetë. Është një fushatë reale, ndryshe nga kjo televizorit, ndryshe nga ajo rrugës. Ajo rrugës ka shumë aktor, ose më saktë është një teatër i madh me aktor, ku njerëzit bëjnë sikur të njihen, pastaj dalin që njihen,
bëjnë pyetje gjëra të rastishme, po që janë shkruar të një natë përpara apo një javë përpara. Ndërkohë që në rrjetet sociale nuk mund të bësh ato lëra të tilla. Në rrjetet sociale janë 1.6 milion njerëz, ku shumica e tyre s'do me ditë fare që ka fushat, po kur u vjen ndaj gjëhën e batut, ajo batut tregon shumë, tregon jashtëzakonisht shumë. Por shumica tjetër që është më aktive, më organizuar në sensin e përfshirjes emocionale apo interesave në politik, ata japin një ton shumë interesant sa fushatë, do të them që kjo është e para fushat në 25 vjet, që vërtet është ajo që thash në fillim të emisionit, e pisët poshtë, se po ndodhin shumë pislloqe, të cilat po e shkatarrojnë demokracinë dhe ndershmërinë e këtyre zgjedhjeve, duke futur një manipulim thelbësor, po aty është një sens kritik ku tallet ka tallet madhe. Është një tallje gjigande ku qytetarët tallen me të gjithë elementet negativ të saj fushate, me të gjithë elementet negativ të kandidatëve dhe e kanë kthyer pikërisht këtë fushat që sa do t'i ta luash në televizor, sa do t'i ta luash me aktor, aty është i vetmi vend ku ti kupton se çfarë po ndodh realisht. Aty mëson të vërtetën e fushatës, aty ti shef në ditë 100 fotografi denoncimi, në ditë mesatarisht, që vijnë nga gjithë Shqipëria si po përdoret pushteti për të manipuluar zgjedhjet, ti shef 400-500 mesazhe me fotografi apo të shoqëruar ku japin disa dhëna vërtet shumë interesante se çfarë po ndodh realisht çdo ditë, dhe ti kupton në Facebook se kush është fytyra reale këtyre zgjedhjeve dhe unë qofse thash atë fjalë në fillim fare, që shumë e pisët kjo fushat dhe fasadë lart, ju garantoj që perceptimi im është formuar rrugës nga komunikime me mira njerëz që vijnë nga veriu dhe jugu i Shqipërisë, nga qendrat dhe nga fshati, të cilët tregojnë të vërtetat e tyre dhe që unë për ditë rreharxoj rreth 8 orë minimumi, duke lexuar, duke komunikuar, duke kuptuar se çfarë ndodh realisht çdo ditë në Shqipëri. Mund të them me plot gojën që këto zgjedhje do manipulohen, por shkalla e manipulimit tyre do të jetë gjithmonë e dukshme dhe aspak e fshehur, sepse rrjetet sociale janë armiku i tyre. Celularët që kanë njerëzit në dorë, i kanë marrë shumë qytetarë nga policia dhe policët nuk i rrahin më qytetarët masivisht siç kishin plan të rrifë, siç po i rrifë se filmuan, por pikërisht janë celularët, arma më fuqishme e popullit kundër manipulimit të zgjedhjeve, të cilët nuk do të ndalojnë manipulimin, por do ta denoncojnë dhe ky manipulim i denoncuar ke për të parë do ketë pasojat papara. Unë shoh një skenar për 26 maj në 21 qershor për të manipuluar zgjedhjet. Por shoh fare mirë, një reagim shumë fort publik që do t'ja bëj këtë plan të diskredituar që në orët e para të manipulimit, sepse me mira qytetar do të komunikojnë në Facebook në të gjithë Shqipërinë për denoncuar këto plane për manipulim zgjedhjesh, për të përdorur pushtetin, për të përdorur komisioner, për të përdorur numërues. Unë kam denoncuar publikisht në Shqipëri në mediat elektronike faktin se ka shumë njerëz edhe brenda opozitës që po kërkojnë të shesin komisionerët e tyre, numërues të tyre për llogaritë pushtetit, për hir të pazarëve personale që ata kanë. Por kemi kohë këtë ditë të flasim sepse unë i përkas aty grup njerëzish që kanë ndarë mendje këtë herë, nëse do të konstatojmë këto gjëra do luftojmë fort për standardet demokraci, por ju garantoj që edhe këta njerëz në opozitë që duan të shesin opozitën për hir të pazarëve tyre personale, në datë 22-23 qershor kur të mbaroj momenti votimit, unë hyj këta njerëz do marrin hurin për të përzënë në kuptimin figurativ fjalës, por jo dash figurativ fjalës. Amir, cili është opinioni jot në lidhje me këto mjete që kanë qytetarët në dispozicion sa herë? Teknologjinë. Shiko. Në Shqipëri faktikisht sot nuk është më problem pushteti, ai dihet. Sot është problem shpresa që i përket opozitës. Jo sot, por gjithmonë. Pra, në kohën e diktaturës ne e kemi jetuar pa shpresë, nuk kishim, nëse do të nuk kishim shpresë se dikush do i rrezonte këta dhe kush do na mbështesë nëse dinim. Për fat të keq, edhe drithërushëm Altini përmendi një 96, po në të tërën e saj ka një lloj atmosfere të 96-s. Pra, kemi të njëjtin përqindje të pushtetit në kuvend. Kemi të njëjtin arbitraritet. Kemi një opozitë e cila me qetësi dhe dashuri le ta shtojmë është duke pritur TV radha që të vinë pushtet, duke qëndruar kështu si çuna e goca të mira, të vi radha. Dhe që me shumë indignat po them, kam dëgjuar që nuk është artikuluar edhe dëshira për zgjedhjet parakohshme, për zgjedhjen në kohën e tyre, për fitoren atë kohë, motivimi elektoratit e tjerë. Edhe sot opozita nuk mund të bjerë në frymën e kësaj
fushatës pozitiviste, fushatës së mirë, që ja, ne ofrojmë këtë alternativë. Sepse kur ty kryetari i pushtetit, i gjithë pushteteve, të fyen, thotë që është një opozitë, thotë është debile që merret me opozitën, idiot, diçka e tillë. Çu ka thënë ti? Ashtu. Dhe ti rri. Kur thotë që, shiko, që qeveriset mirë vendi, duhet që pushteti qendror dhe ai vendor të jenë njëta, ketë një forcë politike. Dhe ti prapë rri. Duke vazhduar me ato projekte që ne do bëjmë kanal, ti nuk mund bësh asnjë kanal, nuk mund shtrosh asnjë tel. Nëse që në fillim thotë, nëse ti nuk voton për ne, atëherë ne skemë do punojmë me këta tjerët. Kjo lloj qetësie, kjo lloj budizmi, le të themi, ose gandizmi, që pritet se do ta teprojnë do bien vet këta. Për mendimin tim, po në frymën e 96-s, për një lloj analogjie, po krijon këtë revoltë që Altini thotë gëlon në rrjete sociale, derisa gëlon rrjete sociale do thotë gëlon brenda njerëzve. Vend ku të shfryj nuk ka, sepse mediat faktikisht janë dal nga dal, janë kthyer në një okarën në rutinë. O, me kast janë kthyer në një lloj mjeti propagande. Mediat pasqyrojnë pushtetin, arritjet. Nuk ka zë të kritikave, nuk ka hall të njerëzve zhdukur publiku nga ekranet. Dhe dikuar do plasi. Në vitin 97, kur filluan rrëmujat në Shqipëri, opozita nuk ishte në krye të tyre. U detyrua t'i marr sepse ishin jashtë kontrollit. Dhe në rastin konkret, është e njëjta situatë, ka një mlef popullor, ka një zemrat, të cilin nuk e përfaqëson opozita. Sot nuk e ka në dorë. U më kujtohet, do thonë me dhimbje po e them, u bë protesta e fundit, dhe ndërkohë që njerëzit ishin duke ardhur drejt tribunës, mitingu mbaroi. Lam të mirësh, ne dhe gjithë mirë, po imagjino kishin ardhur njerëz nga Bajram Curri. Sa po zbllogje policie kishin kaluar këta njerëz, ishin më shumë minuta se sa ajo që do t'i prisë ti miting për t'i folur. U bë, ajo është ndetë gjithë mira dhe ikën. Pra, njerëzit nuk kanë shpresë këtu. Njerëzit ndjen arbitraritet ose presionot që e qatë duesh, disa e që e vendosi shteti. Por, të gjithë këtë loj energjie negative që është mbledhur, ajo është jashtë kontrolit në këtë moment, dhe ditë për ditë është duke akumuluar. Ajo që thotë Altini nuk është kështu batut, ka shumë të ngjarë që inati dhe revolta të filloj brënda opozitës. Pra njerës të ndjerë të papërfajsuar më brënda opozitës, vërtet marin me huj kuptimin konkret apo të figurshëm, ata që sot një pjesë të atyre, që sot drejtojnë, për që nuk përfajsojnë. Kështu që mendoj që është një situatë, jemi në ko, por situata sot është e tillë. Nuk është ajo gjithaj volumi madh, gjithaj masivitet i njerëzve që nuk janë dakord me qeverisja, sot nuk ka asnjë kokë. Edhe në këtë zgjedhje, unë e parë si element pozitiv momentin e parë, që PD-ja doli vetëm. Tash do të marri kostot për gjetësit e tjera tjera. Po faktikisht, pushteti duke pas gjithë mekanizmat dhe bën aliancë me këdo, edhe me njerëz me parti që mbajnë për të djatha dhe madje nacionaliste. Ka bërë koalicion, ndërkohë që kjo forcë politike dele vetme, do të thotë që o ka garanci për fitore, o ka një plan të madh për brenda partisë vet, ose pastaj ka një probleme me menaxhimin e saj. Kjo është data 22, po në fund fare ka një shprehje popullore jo fort të këndshme për ta thënë këtë orar, po i bën punte këqija prifti e pagun fshati është ideja. Kështu që në këtë rast, paktën mendoj që kjo që po them birin vesh në dur. Artur? Shiko, teknologjia sot është ka rritë majat, pra ka shumë instrumenta komunikimi, duke fillu që nga celularët e deri tek mjetet më sofistikume që janë në dispozicion të njerëzimit tashmë, jo vetëm të shqiptarëve, që janë një monitor shumë i rëndësishëm për mbarvajtjen e demokracisë edhe konkretisht edhe zgjedhjeve që kemi ne praktikuar, to nuk janë përjashtuara nga ky monitorim. Pra dhe ky i bën mirë demokracisë së shëndosh, sepse kërkon më shumë ndershmëri elektorale. Unë nuk shoh se do ketë nevojë për manipulime të tilla, pra të devijimit të votës në kutinë e votimit, pra ajo të hidhet si vot për opozitën dhe të numërohet si vot për pushtetin, kjo besoj se nuk do ngjasi, siç nuk kanë ngjarë edhe zgjedhjet e fundit, të paktën për Durrësin.
Unë këte e shofë si manipulimin më të rëzikshëm, të vijimin e vullnetit në kutinë e votimit. Unë nuk di se që ndodhë në përbanesët e qytetarve, se si përpunohen truthe aty, nëse kush shkojnë në përbanesa, ajo është në ndërgjegjen e njerëzve që shkojnë të votojnë, por unë duj që kutia, kur letra e votimit, pra fleta e votimit qidhen, kutit numërohet ashtu si qidhen. Jam partizan i vjetër i kësaj. Dhe jam ndjekës i fushatave me intensitet që nga viti 1996 në rolin gazetare dhe pastaj kam ndjekë dhe zgjedhjet e tjera dhe ndryshimi është i madh në vendin tonë. Kashi terrorit të 1996 që ushtru kashin e gazetarëve që bënin atëherë gazetarin e opozitës të asaj kohe, që bënin opozitë me pushtetin, jo me opozitën politike, sot ka një situatë komplet ndryshe. Rastet e dhunës fizike apo verbale që janë denoncuar të filmuar nga njerëz, qëndrimi ka shi aty në forcave të rendit apo personave të tjerë të veshme pushtet që kanë abuzuar në kundërshtim me ligjin, ka qenë rrept, janë përjashtuar nga radhë policisë dhe kjo prapë i bën mirë demokracisë, i bën mirë vendit, jo forcave politike. Kështu që unë mendoj se edhe këto janë kornizat në cilat po zhvillohet kjo fushat elektorale. Kjo është korniza në cilat do zhvillohet ditën e votimit, do zhvillohen votimet. Kështu që unë mendoj se ka fituar populli shqiptar në këtë rast. Nuk janë forcat politike, po është vetë populli që ka fitu demokracia, kuptohet që kemi dhe shumë rrugë për të bërë për të qenë ndershëm, lojal deri në fund, por unë mendoj, jam ka ata njerëz që mendoj që pas rënjes murit Berlinit, pra kur u shëm perdja e lindjes dhe ra sistemi komunist që quhesh në atë kohë, bota nuk u pastru, u bë pis, sepse nuk ka më konkurencë. Në mungesë e konkurencës ka bërë këto që thanë kolegët e min panel, që ka shtrëmbrime, këto ndodhin kudo, në gjithë botën. Pra ka gjëra që nuk shkojnë mirë, si në politikë, si në ekonomi, si në menaxhim, si në korrupsion. Dalin Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe akuzojnë krevën e Federatës Botërore të Futbollit, janë mafiozë, thonë. Ka 4-5 fushata që fiton ai. Ka 20 ca vjet. Pra bota nuk është më e mirë, nuk e bërin më të mirë rënë e murit, sepse s'ka konkurencë, ka vde konkurenca. Dhe mediat, kështu shërben dhe ja shtetit. Media pro-pozitës, media pro-opozitës. Fillëm që nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si e neni ky që ka dhe ato sigle kështu si lëkur portokalli NBC-a, janë darë, dikush i shërben demokratit, dikush i shërben republikanëve, po kështu në gjithë një dali me gazetet, dikush i shërben majtës, dikush i shërben djathës, pra e tillësh kjo botë në cilën edhe ne bëjmë pjesë. Po të mundohemi të gjithë, sidomos ne gazetarët, që ta bëjmë më të mirë situatën, të informojmë më mirë, që qytetarëve të japim informacionet e duhura në mënyrë që gjithçka të shkojë drejt kornizave normale që ne dëshirojmë. Altin, shohim zotin Basha, shohim zotin Rama, që vjen shpesh në Durrës, është dhe zoti Meta që vjen shpesh në Vlorë. Mos është ndoshta Kalibetes? Jo, Kalibetes është Tirana, këtë mos ju gënjej mendja juve dorë. Për shaka. Po Tirana është vërtet Kalibetes, pasi këtu po luhet në Tiranë do të ketë një super përqendrim pushtetit të Tiranës me Benjaminin e tij, Erion Velin, i cili planifikohet të jetë pasardhës i Ramës në Partinë Socialiste, pra për të konsoliduar për 50 vite që vijnë trashëgimin nga viti 41 që krijoi parti në këto vitet që vinë, apo do të jetë një model i Halim Kosovës, si një model revolucionar që do të ndryshojë perceptimin e opozicionit në Shqipëri për standardet që do të ketë 2017. Pasi Halim Kosova nuk është një kandidat politikan, por është një kandidat model. Model jo si një njerëz model, por një model i ri, model lloj i ri. Lloj njeriu të cilit ka punuar një jetë dhe ka krijuar figurën me integritet, i cili ka kartën morale, kartën më të fuqishme. Pra ka nevojë Shqipëria për një klasë politike që e ngjall prapë shpresën e shqiptarëve, që është bazuar te karta morale. Ne e dim shumë mirë që klasa jonë politike, nëse ka një gjë të padiskutueshme që bën dakord 3 milion shqiptarë dhe militantë më të vëllë, është një klasë e cila në thelb ka një histori korrupsioni brenda vetvetes, ku karta morale është ajo që mungon më shumë nga të gjitha. Dhe pikërisht Halim Kosova është kthimi i shpresës, po në Shqipëri mund të ketë një ndryshim, mund vinë njerëz me integritet. Mund vinë njerëz që kanë ndërtuar thinjat e tyre në kokë, bazuar pikërisht ka respekti i njerëzve që ka ardhur si pasojë një integriteti i tyre profesional dhe moral që ka krijuar bindje tek njerëzit, na duan njerëz që para
mbushjes së xhepit me paratë e korrupsionit, mendojnë që një jetë e njeriu, njeriu mund të ndërtojë një jetë bazuar ke suksesi profesional, ku të ardhurat që krijon mjaftojnë për të bërë një jetë shumë të këndshme, shumë të mirë, por ndërkohë gjë më e shtrenjtë që ka është pikërisht emri i mirë. Emri i mirë, jo emri televiziv i mirë. Jo emri që ti e prodhon si show, siç për shembull rasti Rion Veliet, po njëri që ecën në rrugë dhe japën dorë dhe përqafojnë socialistë demokratë, sepse kanë respekt për këtë emër. Pra Shqipëria ka nevojë për njerëz, ka nevojë për njerëz me integritet, njerëz të cilët mund të bëjnë ndryshimin. Pra këtë Shqipëri që po shkon në këtë dishes të madhe, drejt një grope të madhe, mund ta çojmë përpara njerëz që kanë si thosh një aspekt moral pozitiv, raport me qytetarin, raport me njeriu, me politikën bazuar ke një ke prova që kanë dhënë, ke mënyrë se si ata nuk janë njerëz korruptuar. Si ata nuk janë njerëz që të shohin nga xhepi. Pra, ideja që kali betesë në Tiranë bëhet jo vetëm për arsye se Tirana është qendra, po përballë kemi zgjatimin e Ramës Arion Velia, që vetë ka thënë që zgjatimi i tij, e ka thënë që unë dua të jem ai, dhe ashtu do vazhdoj rrugën e tij, ka aty ka lënë mes Rama etj etj, dhe bash një alim Kosovë, i cili thotë, unë thotë, ju kam dhënë një provë, që keni kruar respekt për mua si pasoj e emrit tim, bazuar kjo që njohët tek unë 25 vjetë të paktën që kur u ndryshu Shqipëria. Dhe unë besoj që po fitoj Halim Kosova, nuk fiton Halim Kosova, jo. Fiton e ardhme e Shqipëris me standartën e Halim Kosovës. Që do 2017, atë jetë një konkurencë midis standartëve të Halimit dhe njëzit korruptuar. Pra, të vinë Halimët, njëzit me integritet, njëzit me kartë morale, njëzit që nuk i thot do të me gjithë dikush bërre këta apo ata. Në më që fitoj zgjedhjet, më kutohem për këta arsye. Dhe Halimi ka shumë armiq për këta arsye. Dhe ka, po aq sa çka në PS, ka dhe në PD. Sepse kanë frikë Halimin. Kanë frikë modelin e Halimit, sepse ai modeli nxjerr loja politike. Dhe ai sabotohet shumë Tiranë për këtë gjë. Rasti i këtij kalibeteje në Tiranë përcakton pikërisht të vërtetën e faktit pse ne mbështesim Halim Kosovën. Thuhet sabotohet, e keni fjalën që edhe brenda opozitës sabotohet. Unë kam deklaruar në media shqiptare, kam bërë deklarim me emra me mbiemra, ka vënë gishtin se kush grup po saboton Halimin dhe jo rastësisht janë grupi Sorosin PD që po saboton Halimin, sa i po ia prish gjithë planin. Këta një grup që duan ta kthejnë PS-n, PD-n në sin PS. Pra atë si siç rindi PS-ja, këta duan të rindin PD-n. Ky është dhe misioni i tyre. Kjo prandaj janë kolonë 5 PD këta. Dhe Halimi është gjithë problemi i tyre, ai shkatron gjithë planin. Sa Halimi është personi që tregon se çfarë duhet të ketë 2017-ta. Dhe po e lën ata Halimin të fitojë, Halimi do të krijojë modelin që do vinë shumë njerëz në PD, pikërisht sepse PD do ketë nevojë për ta siç pati për Halimin. Pse Halimin ju kujtoni se kishte PD-ja aty gjithë këto vite? Aty kishte PD-ja, po Halimi s'ka pranuar asnjëherë tjetër. Ka refuzuar. Unë ju jap një sekret që unë e di nga burime krejtësisht konfidenciale brenda pushtetit, që Halimi ka marrë kush di sa herë oferta nga PD-ja, por jo vetëm nga PD-ja, por edhe nga PS-ja për të qenë në pushtet, për të qenë kandidat për kryetar bashkie. Po e ka pranuar pikërisht në një moment që ai pasi një mision qytetar. E pranoi pikërisht në një moment kur e pa që duhet të themi stop. S'mund të vazhdoj Shqipëria të shkoj drejt kështu, po e mori më tepër si një mision qytetar. Ju garantoj që Halimi s'ka nevojë fare të kryetar bashkie. Ka një jetë të mrekullueshme, si në kushtet profesionale dhe financiare, bën një jetë shumë të mirë. Është një mision, njeriu i mosaktuar, masi ka një jetë të tërë që prodhon, që bën, që arrin dhe që e shef që ia del, do që të kryejë edhe një mision akoma dhe më të rëndësishëm. Dhe ky është rasti i Halimit. Përballë ka një person që zgjatimi Ramës që kërkon të marrë 1 miliard dollarë të Tiranës për 4 vjet që vijnë, që të krijojë atë supermafin totale të oligarkisë pushtetit për 45 vitet që vijnë, që Shqipëria të marrë fund përsërit këtë 45-ën, 46-ën, dhe të kthehemi aty ku ishim dhe të marrin një 45 vjeçar këta, se me këtë opozitë që shohim, ja u them sinqerisht, e bën kur duash. Amir, e preke pak fillim, a pritet projektohen këto zgjedhje në 2017-ën? Po, për mua këto janë plani 2017-ës. Domethënë, derisa vijnë liderat politik, edhe teknikisht nuk mundet që një lider të ketë 61 opsione. Edhe në fjalimin që i kemi, është ne dhe ata, pra pronësimet e tyre janë politike, edhe në logarit, në ndarit, kaq përqind filan forës politike, kaq përqind filan forës tjetër politike në këto kalkulimet, mendoj që janë, sepse të paktën si mbas bendimin tim pozitivist. Unë them që në bashkitë ku do fitoj PS-ja, investimet do të filloj t'i bëj atë projektin e vetë që ka Rama dhe mbas 2 vjetësh shtypje, njerëz do fillojnë ndjen aromën e asfaltit, do shohin njerëz që lëvizin rrugës që punojnë me lopata, me kazma, dhe do të filloj ndoshta
të sponsorizohet ky lloj entuziazmi që në 2017-ën pastaj të vinë njerëzit me këtë lloj, kështu, oh, ja u ndërtua, ja kjo ndryshoi, kjo u bë. Por ata indianë që gënjerën me pasqyra. Kupton, dhe për ndoshta edhe për një lloj grupimi i cili do të përfitojë nga këto gjëra. Kështu që për mua nuk është ndërtuar fushata dhe nuk është artikuluar fushata në terma lokal. Në qofë se do t'i marim konkretisim, base përsërisin vetë vetën, po ato që premtohen, po premtohen si kryetar bashkisht të qytetit vogël, Tunazës. Kë shkojnë fshatë pastaj, do punohen, do regulohen kanalet e tjera tjera, sepse nuk ka një plan të gjithës. E gjitha është fryma e bukur, ato kariket në lulliste, në përstolja, me ngjyrat e partisë, me kryetarin që bën stand-up, që vjen vërdallë, ato të kuruara, një show i madh. Po punohet për ti. Pra, ky është fillimi i fushatës 2017-s për mua. Sot jemi në fushatën e 2017-s hapja. Ato? Unë kam një mendim disi ndryshe për sa i përket Kalit Betejës që Altini përcaktoi Tiranën, mendoj që është trekëndshë Tiranë, Durrës, Elbasan. Ky është trekëndshë magjik që dëshiron të fitojë opozita. Më fal, fusin të Vlorën? Ja. Këtu i herë, sepse këtu, nga këtu pasaj ato shpërndanë si rrath koncentrik, dhe ato Vlorën e konsiderojnë fjerë, Vlorën e konsiderojnë si të tyret me fjarë. Po këtu është betejë më e madhe, Tiranë, Durrës, Elbasan, sepse këtu është popullësia më e madhe, zhvillimi ekonomik më i madh, pra këtu është edhe koshi me vota që të bën fitues. Dhe pikërisht këtu është dhe përqendrimi më i madh i Partisë Socialiste dhe opozitës. Në rast se një nga këto këndë thyhet, për Partinë Demokratike është fitore shumë e madhe, sepse nuk realizohet projekti i opozitës për ta pasur shumë më të lehtë 2017. Në rast se të fitohen këto tre qytete, pra këto tre këndshme çfarë përmban brenda. Plus pasaj aty që thua ti që e kanë më të lehtë jugun, atëherë 2017 është fituar më është në xhep dhe arrihet objektivi madhor i politikës, para klasës politike Rama, për të realizuar projektin e tij të vjeçar, sepse projektet sot janë të vjeçare. Dhe këtu është kujdesi më i madh, dhe këtu janë përcaktuar me ekzigjencat e veta, edhe Rama ka përcaktuar këto tre kandidatë, në fjalë Vangjushin, këtë Sejdinin, edhe Erjon Velin. Pra janë tre njerëz të shpurës të besueshme që kanë dhënë provë se janë njerëz që i besojnë atit dhe që realizojnë projektet që i dëshiron, projektet si ekonomik pa ato politike. Sepse për mendimin tim, unë jam ashtu siç thua edhe ti që nuk jam partizan i kësaj të rinj. Të rinj politike nuk njeh të rinj në moshë. Politike njeh të rinj në mendësi, njeh të rinj që sjellin progres, si që implementojnë projekte, që sjellin në ndryshime, pra mund të jesh 70-80 vjeç dhe i rinë mendime dhe bën revolucion. Në falë, Reagan i një nga presidentët më të suksesum të Amerikës. Po ke sot ekonomisin më të modhe, këtë 80 vjeç në Francë, që parashikoj gjithë këtë krizën ekonomike, e parashikoj pse do ndodhë dhe si do, pse ka ndodhë, si ndodhë, dhe cilë është burokracia europiane që glabëron miliardat e taksa pagusve. Vetëm administrata europiane, që këto BE, Këshilli i Evropës, po ti mbledhësh gjithë këto janë ato që i grynë argët e shtetit, pse do dalë Anglia nga ky qerdh, sepse po shikon që shumë para e shkojnë aty dëm, shkojnë dëm për të mush xhepet dhe burokratëve, ato 70 vjeçarë që lanë për vaska që bën pall, me fjalë, kurrisë të tyre punojnë që prodhojnë mira materiale e që paguajnë taksa për ta shumë. Pra, kjo është ajo situata që mendoj unë, edhe ajo optika me cilën po zhvillohet kjo fushatë. Pastaj ajo pjesa tjetër që thohet që këto zgjedhje nuk janë politike, janë administrative, kjo është retorik boshe, sepse këto zgjedhje janë të mirëfillit politike, sepse po përcaktojnë se që rrugë do marrë Shqipëria në vitin 2017. Pra, do konfirmoj këtë aleancën që është sot në pushtet dhe për 4 vjet tjera, apo do ketë thyrje, do ketë trazira në kuptimin e mirë të fjalës që do ta prishin këtë raport e ekuilibër. Prandaj them unë që ky është trekëndshi i ardhmë. Tiranë, Durrës, këtu vendoset fati i Shqipërisë politik, ekonomik, zhvillimet, implementimet e projekteve, programat e mëdha strategjike, se gjeopolitike, rrugë që me Shqipëria këtu janë të përqendruara. Ky është mendimi im për këto zgjedhje. Me që jemi në minutët e fundit të emisionit, do doja ta mbyllja me një prognoz nga na juaj për dy bashkitë të mëdha, Tiranën dhe Durrësin. Fillimisht me ju, Altin.
Pa diskutim që me vota, si Halim Kosova në Tiranë, si Greta në Duma, i kanë të fituar, po të flasim opinion publik. Problemi si do numërojnë këta vota dhe si do të lejohet e drejta e votës, në kuptimin e blerjes, mos shitjes, shitjes, manipulime e tjera e tjera. Që do thot, me çdo sondazh, si Greta, si Halimi janë fitues. Halimi është shumë fitues në Tiranë, do thoja që diferencën e ka ekstreme, në raport me Erjon Velin. Nga të gjitha sondazhet që dalin, vjen tre elemente bazë, që njerëzit që kanë frikë, njerëzit që kanë frikë përcaktojnë shumë ke përgjigjet, dhe megjithse njerëzit kanë shumë frikë, kanë shumë presion nga pushteti, duan të binë sy që ata janë njerëz përkrahas të opozitës, kanë shkruar tamam ja klima që thash si dikur, megjithatë nuk ka asnjë sondazh që mos fitojë Halimi në Tiranë, nuk ka shans. Bile një ditë një televizion kishte dy ditë që mbaj sondazhi, Erjon ishte dy fishë në Halimit, për një orë ndryshoi që u arritën të bën aty. Dhe kur ndryshon në herë, ndodhë se bëndë ndaj manipulim, që ose futin shumë njës për të votuar online, ose ndryshon vetë i zoti televizionit. Koncepti që ndronë që është sigur që opinioni publik përkra opozitën. Sensi i këture zjedhe nuk do shkoj thjesht se si shvullneti popullor, po si do nëmrojët këj vullnet, pra si do matët këj vullnet. Dhe unë kam përcaktuar dhe në disa reagimet mija mediatike, faktin që këtu kemi një angazhim shumë të fuqishëm të pushtetit në me bashkëpunim me njës të tyre në opozit për të bërë kanalizime numërusish, komisionerësh, për të ndikuar që pikrisht numëri madhe kartave, bëhet fjalë për 100.000 karta të falsifikuara dhe 10.000 karta të mbledhura, të ndikojnë të ndryshojnë rezultatin. Por kjo nuk mund të bëhet dot po spatet ca njerëz në komisione, sepse kur e bën në mënyrë masive, sado perfekti është prap lëngjur. Do thash, jemi kohën e rrjeteve sociale që ti e bën tash manipulimin, ka dalë në Facebook për 5 minuta, për 5 sekonda. Që do duhet të kesh dhe njerëz këtu në sistemin e komisioneve të qendrave të votimit, por duhet të kesh dhe njerëz këtu për të korrigjuar sistemin, për ta koordinuar mirë KZZ-t. Un kam denoncuar raste konkrete ku është bërë çmos për shembull në Tiranë, do thoja, po kam informacion edhe për këtu në Durrës, si po luhet fort, që njerëz që janë gjojë të PD-s, po që fakt punojnë majtas e kanë pazarët e tyre me pushtetin, kanë hequr emra njerëzish që do lënin jetën për ta ruajtur atë kuti votimi, përveç sa njerëz që s'di kush janë dhe që dihet shumë mirë që sapo janë vënë në lojë pikërisht nga ata që i vënë. Të cilët nuk japin asnjë garanci. Dhe jemi këtu e përballë tre njerëzve që kanë që në 90-ën, që në 91-ën, që në 92-ën, që e njohin procesin zgjedhor. Jemi njerëz që të trenë këtu kemi eksperiencë dhe dimë një gjë, kemi mësuar, asnjëse nga ne s'mund ta mojë dot. Kutitë e votimit vëlla dhe numërimin e kutive të votimit dhe drejtën për të votuar e ruajnë vetëm militantët e vërtet, ata që e mbrojnë me zemër, ose si janë shokët e kandidatit, që janë shokët besnik të tij, familjar të tij apo njerëz të afërm të tij. Ose se janë militantë të partisë dhe që kanë ose këtë bëjnë për udhëzimin e partisë ose këtë bëjnë për partisë që janë përfshirë. Pra duhet ajo garda e vjetër, garda e sigurt, garda e fortë. Po bëhet çmos në Tiranë për shkak të sabotuar këtë pjesë tek opozita, nga ata që kanë marrë në dorë procesin e Tiranës, që janë ata që thash dhe më pak më parë që janë unë i quaj gjithmonë atë kolonë e 5 orosin PD dhe që faktikisht sot kontrollojnë gjithë fushatën e Alim Kosovës dhe që kam informacione që të njëjta skema janë lutën në dy zona që unë i di me raste konkrete. Njerëz që s'kan lidhje, që sapo kanë ardhur në parti, që s'di se kush janë dhe pse kanë ardhur, i vën pikërisht që të ruajnë kutin e votimit. I vën pikërisht që të garantojnë procesin e votimit. Po si mundi besosh njeriu që ti s'e ke provuar kurrë? Dhe të mos ja lesh pikërisht atyre që ke 20 vjet që i provon, 10 vjet që i provon. Njerëz që e kanë mbrojtur me zemrat, por kanë mbrojtur me forcë. E kanë mbrojtur me bindje se kjo punë e momentit të votimit është punë zemra, nuk është vetëm punë parash. Tanë parashikimi juaj? Unë parashikim normalisht nuk është shumë herët për të bërë, sepse jemi 21 ditë plus që ka një frym shumë çuditshme këtë radhë. Pra në qëfë se fushatat e tjera ka njësur me motivim militantësh, po duke si kur fushatat po bëhet në Zvicër, në i vënd që ka probleme nëse do mbjellin akacia, po do të mbjellin mimoza. Të më kjo është problemi. Ndërkohë që kjo është një vënd me probleme të thella, duke filluar nga varfëria, ekstremi, mjerimi, deri tek këto çuditërat, njerëz që duhet të bëjnë resorte dhe që kanë prepotencë, që kanë pare, që duhet të hedhin, të investojnë. Ndërkohë që aty bëhen këto takimet, formë trumullakta, korrekte, njerëz veshur të lartë, parfumosur. Ndërkohë që ne jemi mësuar me ato mitingjet gigante. Këto nuk janë. Dhe ajo që mua më trëm në një farë mënyre,
ç'është kjo marrëveshje? Pse dy partit pas kanë gjetur të njëjtin format? Si kanë rënë dakord për këtë gjë? Dhe në këto kushte, secili nga ne rezervohet për të bërë parashikim. Si nëse këta pas kanë rënë dakord për këto gjëra, po për tjera pastaj. Pse dalim ne me një logjik e cila nuk funksionon se ka një logjik tjetër në të. Fushata, ajo që unë shoh, është simetrike. Është e njëjta fushatë në Durrës, e njëjta fushatë në Tiranë, e njëjta fushatë PD, e njëjta fushatë PS. Në qovë se nuk do të motivohen, ato mitingjet që bëhen, ku njëri ullërin dhe zdigjohet, po ullërin dhe të tjerët këte, është edhe për të kryuar atë frymën e kolektivitetit, frymën e përkatësis, frymën që ai, basi ka dalë miting, është i motivuar nesër të vitë edhe dhe fletë në votimit. Nuk kanë ngjitur njerëz të hapin televizorin, dashit të mbajnë këto kanalet informative live, i dëgjuam një herë, takim me romët, pastaj takim me pensionistët, pastaj takim me këtë. Tirana nuk është as e romëve as e pensionistëve. Një hall që ka romi e ka edhe unë. E ke edhe ti. Edhe një biznesmen e ka, sepse në fund fundit kur të vit parkoj, ai romi ja ka zënë me atë arkën vend e parkimit. Ai tjetri që do të parkoj këtu është, pra është një komunitet që do zgjidhen hallet parkimit. Është një komunitet pensionistësh që do të bëj punë. Kemi për shkakun fëmijët e mi i mban babai im. Fëmijët e X-it i mban babai vet. Një duhet një organizim ndoshta i këtyre që të kalojnë kohë ndoshta duke rrit dhe fëmijët, po them kot ë. Dhe këto janë gjëra që diskutohen dhe thuhen në mënyra shumë më të artikuluara se sa ato takimet që ja kur të vim ne do bëjmë këtë, kur të vim ne do bëjmë atë. Këto rreziqet që thot Altini, këto edhe unë kam dëgjuar dhe kam parë dhe janë ndoshta mund të jenë edhe se procesi i votimit pavarësisht nga të gjithë forma ka dhe një skem shumë të saktë, po themi ushtarake. Ndërtimi i ushtrisë së vëzhguesve, numëruesve, komisionerëve. Njerëz motivuar, njerëz që shoqërojnë kutitë e votimit. Sepse deri kur jepet vendimi në kolegj zgjedhor, vota është e rrezikuar. Një gisht vendosur mbi fletën e votimit e nxjerrë pavlefshme. Dhe atë gisht mund ta bëj ka ndodhur lloj-lloj manipulimesh. Grisje fletash, bërë me boj me një komisioner që bën fletur. Pra, edhe ky administrimi zgjedhor, edhe nga forcat politike, edhe ky sot për sot është, për mua është i errët, nuk dim se çfarë do bëhet. Shqipëria sot është në fushat, në duke pozitiviste, siç e thamë dhe këtu, në duket një Shqipëri pa problem, një Shqipëri që ka nevojë për qelbërim, për një përmirësim infrastrukture, ndërkohë që hallet e vetë qytetarëve nga Imieri e i Pastrehu deri tek më pasaniku i Tiranës janë formave dhe mënyra nga më ndryshme. Tash edhe një herë, ndoshta më afër ditës së votimit mund të bëjmë një parashikim më konkret, por njerëzit rezervohen shumë këtë radhë edhe të prononcohen. Sidomos në kushtet e një pushteti super në ngritje, pra këtë mendësi që thot Turi, që pushtetet janë me projekte 8 vjeçare, tashmë politika ka arritur t'ia injektojë shqiptarit. Tash erdhëm do rrim 8 vjet. Dhe kush është ai budalla që do ta prishi me njerëz që janë dhe 60 vjet tjera në pushtet, sidomos njerëz që kanë një familjar në punë shteti, po edhe në privat, sepse ka raste të denoncuara që politika ka shkuar edhe në përndërmarrje të mëdha private dhe ka thonë do të marrësh kaq njerëz në punë. Ndërmarrje nga ato që janë strategjike, nga ato që i bie mos pyesin për njerëj, deri që ndërmarrje të vogël. Do marrësh kaq njerëz në punë. Siç mbaron në administratë kjo gjë, bëhet edhe ke privati. Pra, kush është ai kaq i guximshëm që ti kur e pyet, thoj do votoj për filanin. Pra, le ta afrohemi afër zgjedhjeve për të parë si frym, po nuk besoj se prap do të japim përcaktim me saj. Po bëmi të naftoshi edhe herë. Patjetër që do të jemi. Artur? Dashu nuk kam se si kundërshtoj këto mendimet e kolegëve në kuptimin e parashikimit zgjedhjeve, sepse fushalla siç tham edhe në kryeterës që tash ka filluar kanes motorët e plotë, por ky është muaj dhe faktikisht realisht fushalla para javës duhet kishte filluar ligjërisht. Por si është filluar sikur ka filluar viti me ato që thashë më lart. Tash si e parashikojnë ti do Tiranën dhe Durrësin? Me çu fokusuar këtë debat. Duke mos hequr as i presin nga ajo që do kemi edhe disa ditë tjera për ta vëzhguar mirë, sepse ende nuk kanë filluar ato mitingjet masive që tregojnë forcë, pa si në vitin 2013 kur sheshët mushëshin plot gjithë qytetet dhe siç e vëshin ta kuptoja që e majta
do vinë në pushtet. Këto takime, këto mitingje ne kemi të munguar për momentin, kështu që kemi një element më pak që na bën neve të ndojmë se si do jenë. Megjithatë, unë mendoj që më të avantazhuar janë kandidatët e fëmijës, si në Tiranë, si në Durrës, për vetë arsyet që unë numërova. E para punës në Tiranë, të dy herë ka një koalicion gjigant mrapa që ka shumë vota, duke filluar nga partitë që kanë 300-500 vota, ka të vogla që fusin nga këshilltar shtrembur në përshillet bashkiake, dhe duke përfunduar ke parti që marrin ka 10.000 vota nga 12.000 vota, siç janë partitë PDU-ja, LSI-ja, dhe nuk e di tash nuk më vjen mend parti të tjera, kështu që duke u nisë nga pushteti që kanë dorë, duke u nisë nga potenca financiare, duke u nisë nga ky koalicion kaq i madh, mendoj se të avantazhuar janë Erjon Velia dhe Vendgjysh Dako. Nuk di Elbasanin, nuk kam informacion të bollshëm se si po shkon Turku me Sejtinin, duke pyet kolegët e Elbasanës, ato ja japin pikën lalës si e thon ato qazimet, por nuk e kam të plot informacion që të jap një mendim për atë, pse unë jam gjithmonë partizan i trekëndshës së tash Tiranë, Durrës, Elbasan ku vendoset fati politik ekonomik i Shqipërisë. Artur, Armir, Altin, unë falenderoj që ju kisha sot mision në vështrim, dhe siç e tha Altini, do ju ftoj sërish përpara zgjedhjeve, për analizuar klimën e fushatës. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit Blerim. Faleminderit ju. Të nderuar të shikues, ishim me gazetarët Artur Korriku dhe Armir Shkurti, si dhe avokatin Altin Gojaj, në debat për dy bashkitë më të mëdha në vend, Tiranën dhe Durrësin. Bashkë miru takoshim misionin e radhës. Natën mirë.